Ky emision mundësohet nga IPKA. Rrethi yt. Prind 3-në-1 dhe Podravka. Mirëmëngjes, jemi të gëzuar të lumtur. Të lumtur. Varg, si ran. Varg, mirë, ran, krejt, nam, mirë. Që sheni? Mirëmëngjes, jeni ajni mirë. Sot jemi me 19 maj. Po afrohet edhe fundi i majit. Afrohet edhe vera. Shpejt, moti po ndreqet, në vërtet, për kundër. Ftoftit mëngjes. Pak ftoft mëngjes, pak, po... Pak, një atmosfere mirë me rrejtë dhjelet. Masat e matjes të gjuhën Shqipe. Sa të ruha? Shtë nga se vukit. Kur është shumë e madhe, dhe qka do një dreqë e gjys? Kur është diçka shumë atë në tepër që të pruhet, është për të i bilajt. Shtë pas nani, për të i bilajt, asë gini, ja? Jo, së pas nani. Shtë sa të ruha, një dreqë e gjys, edhe për të i bilajt. E kesh të tregu ki, kështë atë një sjera shumë e mirë me rejzët djelit, edhe gjatë ditës do vazhdoj kështo. Êshtë paka shumë, jo paka shumë, po krejtin njejtë si dje, vetëm data këndryshënë. E ke pas njerat vukën, Felisa? Po, njerat, jo, Prizrenit një posë. Prizrenit në kuna? Po. A, oke. Ani të ke mujtë me tonë po mire, ki keksës, se kështë e mojtë me atë që gustë. Veshë më afrishtë. Veshë dishtë me të afrishtë. Atër përshojmë praj që edhe sot do të mbajmë ati këthjelet me rejzët jeli gjatë gjithë ditët në të gjithat qytetet. Temperaturat në mëngjes po shonojnë nga 5 grajet në Gjilan dhe po vazhdojnë dheri në 6 grajet në kryeqytet. Dërka që nga pas ditja, temperaturat maksimale do të arrinë nga 22 grajet në Prizren, 22 grajet po ashtu në shumicën e vandëve tjera. Dërka që akuma me 3 grajet më shumë do tjetë vendi më ngrot me 25 grajet Celsius. Gabova kek one, se ko ka 2 grajet më shumë se dje. Ah, okej. Edhe ti gabove najsa, një vëshone? Po, apëshe. E, shusë. Po, razjemi. Edhe Shqipëria do të përshkohet me matë pashtu të këtjelet me rizët djelit. Korqa, si qdo e tjetër edhe për sot, është vendi më i fresë në mëngjes me 5 grajt Celsius dhe po vazhdojnë të rinë 9 grajt në Peshkupi. Ndërka që nga pas ditja, temperaturat maksimale do të arrinë nga 25 grajt në Tiranë, 26 grajt gjithë maksimale në Saranë, ndërka që fjeri edhe për sot do të jetë vendi më i ngrot me 27 grajt Celsius. Kalujem në rajon dhe përshmojmë që pjesa ma madhe rajonit do të përshkohet me matë kryesisht të këtjelet, me intervalje kohore me djelë në disa vendë do të ketë dhe vrancira të kohë pas hoshme. Temperaturë më të ullet në mëngjes, po është unonë si zakonisht rëzhaja me minus, në fakt, 3 grajt dhe po vazhdojnë dheri në 5 grajt në ohër, ndërka që nga pas ditja, temperaturat maksimale do të arrinë nga 26 grajt në Shkup, 27 grajt do tjetë maksimale në Tetovë, kurse Podgorica me 1 grajt më shumë do tjetë vendi më ngrot me 28 grajt Celsius. Kalojmë në kontinentin Europian dhe përshuam që Europa do të përshkohet me matë kryesisht me djelë, por në disa vende do të ketë mundësi të rishjeve të shiut e në Oslo do të ketë dhe mjegull të dendur. Temperaturat në mëngjes po shënojnë nga 8 grajt në Moskë dhe po vazhdojnë deri në 9 grajt në qytetin e Parisit, ndërka që nga pas ditja, temperaturat maksimale do të arrinë nga 24 grajt në Palermo, 26 grajt do jetë maksimale në Gjenovë, ndërka që Sevilla, kësaj rave, dhëtë jetë vendi më ngrot me 29 grajt Celsius. Në fund të shojmë grafiken e Prishtinës për 6 ditët vjose dhe parashkime të regojnë që do të ketë matë kryesisht me djel, por nga dita e djel do të ketë dhe reshje të shiut. Temperaturat minimale do të cilën nga 6 dhe në 12 grajt Celsius, kurse ato maksimale nga 15 dhe në 24 grajt Celsius.
Spoksen ke kështu shketu. Këto pra temperaturat për sot, po i pa edhe në ditët në vjem që sa është të parashiku një shi të hanën të... Po shumë që do të vinë ke... Dilën të hanën të matën. Do të vinë temperaturat nga e djela, po prej të mërkurës prapë të ngritën, kështu si ngjajshëm si... Po, do të vinë shumë ashtu murdua, dhe në po veç ujë. Po. Pas ta që ojmë prapë në komë. E tash është koha për lojmet e para. Këtu e kemi Florent Zeqajnë. Përshëndetje shikues të Klan Kosovës. Bartësi listës së LDK-s Abdulla Hoti mbajti dje takimin e parë me të rinjët e koalicionit, aty tha se ata do dalin fitues në zgjedhjet e 11 qershorit. Sa herë u thirr emri i tij, masa ngritej në këmbë. Kjo pritje u bë të njëjtën pas dite Abdulla Hotit, kandidati LDK-s për kryeministër. Adresimi ti para të rinjeve të partisë ti është i pare që kur u nominua nga koalicioni për të udheq me qeverin e arshme nëse i fitojnë votat. Hoti i njohur si politikan i matur duke se nga kjo paracitje më nuk do të ketë imazhin e tillë, sidomos karshi koalicioni tjetër të madhë PDK AK Nisma. Koalicioni i natës dhe i frikës nuk ka ide se si ta zhvilloj Kosovën. Nuk ka ide se si të komunikoj me juve, se si të punoj me juve, se si të Ministri në detyri financave tha se qeveria që po shkon ka punuar atë shumë për shtetin, sa që kjo ishte ankth për partnerin tjetër PDK-n. E punën e njëjtë thonë se do të vazhdojnë të bëjnë kur këta do të marrin pushtetin pas zgjedhjeve të 11 qershorit. Ne do të punojmë së bashku me partnerët tanë ndërkombëtar, sepse Kosovën e kemi sjellur të kushtosh, siç thoshte presidenti Rrova, të vishëm i bukur, të duken i bukur, sepse 11 qershori është festë në Kosovë. Në këtë tubim ishin edhe përfaqësues të partnerëve të koalicionit nga AKR-ja e Alternativa. Agim Bahtiri, Aleancës Kosova Re, në stilin e ti, ndezi atmosferën. Më pas u lëshuan akuzat rënda për koalicionin tjetër që ky e quan të luftës, e nga se kishte me kryetarin e PDK-s Kadri Veseli. Bashkimi i dy forcave, që do të sjellin fitore pa dyshim, e Kadrin Kadri Veselin. E Kadri Veselin, sepse ai e din se kush e ka larguar nga pushteti në Mitrovicë. Për një ekonomi ndryshe, për një rrugë evropiane, bëhet me njerëz akademik, jo akademik mas luftë, po akademik, dem pa pa dem. Në gjithë shka tha Bahtirit i dha të drejt, Ilir Deda i Alternativës. Zdi shka për njeri mas akimit. Më pas i dyti subjektit ku kryetar është Mimoza Kusari Lila, tha para të rinjive se duhet të mbajnë shpresë se shtetin do t'a udhëheqin këta e jo ata të tabori tjetër. Para dy ditëve e pata shkrujt qëllimin e dytë të Kosovës kemi me bo bashkë me lindë që shumë. Si përfundim të këti tubimi ishte paraqitja në skenë krejt ekipës së koalicionit bashkë me të sapo aderuarit në LDK. Ky tubim i forumit të rinjve të LDK-s më shumë i ngjante një tubimi të fushatës elektorale që zyrtarisht nis më 31 maj dhe zgjat 10 ditë. E pas këtij aktiviteti, Lidhja Demokratike e Kosovës ka mbajtur mbledhjen në Këshillin të Përgjithshëm të partisë ku është miratuar kandidimi i Abdulla Hotit për kryeministër, si dhe lista me kandidatët për deputet në Kuvendin e Kosovës. Aty bartësi i listës Abdulla Hoti, i cili tha se uniteti që është treguar sot jep shpresë se kjo do të jetë lista fituese, por mbledhja nuk ka shkuar ashtu siç ishte parapar. Patet të lashe, por ish presidenti Fatmir Sejdiu i revoltuar në këtë mbledhje, ai ka hequr dorë nga pozita kryetarit të nderit, si dhe nga antarësia në Këshillin e Përgjithshëm. Për media, Sejdiu tha se këta njerëz nuk janë futur në listë, se nuk është në listën e kandidatëve për deputete pranoi Shpejtim Bulliçi, por nuk u deklarua për media. Sipas burimeve të Klan Kosovës, në këtë listë nuk janë as disa ish deputet, e ish zëvendës ministra, si për shembull Valon Murtezaj. Të ndjekim tani një deklaratë të nën kryetarit të partisë Agim Veliut. Lista e kandidatëve për deputet
është bë në bazë të disa kritereve të cilat janë diskutuar në kryesinë e lidhjes demokratike të Kosovës dhe propozimeve të marra nga degët e lidhjes demokratike të Kosovës në një proces shumë të hapur dhe transparent në biseda me gjitha strukturat e lidhjes demokratike të Kosovës. Për listën definitive ju do të njoftoheni sepse Këshilli i Përgjithshëm ka dhënë sugjerime ku ka pas disa dilema, ku ka pas disa duplifikime në për disa degë, me i diskutua edhe njëherë. E konferencë për media mbajti dje edhe vetëvendosje, për më shumë detaje, kronika në vazhdim. Lëvizja vetëvendosje e LDK nuk do të kenë listë përbashkët në zgjedhjet e 11 qërshorit. Negociatat në mes këtyre dy partive dështuan. Kryetari i vetëvendosjes Vysari Meri në konferencë për media të enden tregoi versionin e tij se pse nuk u arrit marrveshja. Ishin më shumë të interesuar da diskutojnë se si të ruhet LDK-ja, se sa se si të shpëtohet Kosova. Dhe në këtë drejtim mendoj që bashkëpunim në kushtet tilla nuk mund të ketë. Edhe më jashtë për kundër LDK-s ishte Glau Konjufca. LDK-ja ka argumentu vetëm një gjë, që rehatohet shumë shpejt nëse i jep pushtet. Dhe kam betur vetëm lëvizja vetëvendosje, e cila nuk është dorëzuar asnjëherë, e cila me konsistenci kam bajt parimet. Ndërkohë Vysari Meri shtoi se zgjedhjet e 11 qërshorit do të jenë referendum kundër krimit të organizuar e korrupsionit, e derisa Ymeri zhvillon të konferencën u krijuan edhe situata komike. Një gazetari angatroi mbi emrin kryetarit të vetëvendosjes. Prap, si jam as Glauku, as Albini. Pasë do të me majtë një di letër me emën të. Ose të javëm shtu, ma lëni unë e thëmë emën të se di për menshë. Kur u ndalën të qeshurat, Ymeri komentoi edhe koalicionin PDK AK Nisma. Po shtë vërtet që a ishte edhe koalicioni Natus, pile i mes Natus, dhe ishte koalicion i cili u bën nga paniku. Dhe këto koalicione natyrisht nuk mund të prodhojnë ndryshim. Por derisa kritikoi ashpër Kadri Veselin e klanin Pronto, Vysari Meri një gjë të tillë nuk e bëri edhe për Ramush Haradinajn e Fatmir Limajn. Vetëm një rreshtim politik është i drejtë dhe i dobishëm, e ajo është rreshtimi me vetëvendosje. Faleminderit. Jo, gabim kam bërë. Me lajmet të tjera pas 30 minutave. E ta shërë koha edhe për pjesën tonë të partë, të cilës ja fillojmë me një story që ka përgatit Ardian Gazeri. A i ka qenë në Ferizaj për me pasë si ka filluar atje festivali i muraleve. E më pas është koha edhe për sportin. Juni gjdo ditë, po edhe këtë herë, sot na e sjell lajmet më të reja nga arenat sportive, para se me kalu të edicionit dytë i motit dhe i lajmeve. Po tash erdhë koha për storjen, të zelë na e ka përgradit Ardian Gazeri, po këtë herë nuk ka shku në pej, po në Ferizaj për festivalin e muraleve. Ta shohim bashkë. Kohë e mirë me plot njerëz dhe gjallëri. Është festivali Mural Fest, ai cili po e bën që Ferizaji të duket më ndryshe. Në këto skele të thjeshta janë artistët e festivalit, ata që për disa ditë do të zëvendësohen me punimet e tyre mjeshtrit e fasadës në qytet. Se vjetë është edicioni i dytë, ku kriterin e parë në konkurs se patë temën që ke për ruajtjen e ambientit, dhe më tanë kundër ndotjes e ambientit, dhe sot është dita e parë e punës, dje kishim hapjen, dhe si dita e parë e punës normal që i ka vështërsitë e veta, sepse duhet të pregatitet muri, që të jetë një bazë që ndonë fasadën nga ngjyra, që me pasë që ndryshmëri ma gjatë. Qëllimi, përveç që të zbukurojmë ambientin, është që gjdo vetë kemi mesazh. Për t'ilë një mesaj. Shama të kurs këtë vetë që do të realizohen tre murale një kosisht me mesajin për ruajtjen e ambientit. Përveç ngritjes së vedijes për mbrojtje të ambientit, ky festival po jep disa mesazhe të ndryshme, të paraqitura në formë pikture, por vërtet domethënëse. Këtu pas disa ditësh do të mund të shihni një akullore e cila simbolizon botën siç e shef artisti. Do të
Sabini sigurisht është një mural i thjesht, është një lloj i ilustrimi ashtu. E mesazhi i tij është shumë i qartë, domethënë është një lloj kaushi i cili tregon shkrirjen e tokës. Pra e cila, kur e shikon, duke diçka e bukur, sigurisht, po kur e kupton që bota është te kaushi, si po shkrihet, kupton që jemi të shkrijë edhe ne. Në këtë qytet do të paraqiten gjithsej tre murale me përmasa të mëdha dhe në lokacione e forma të ndryshme. Festivali ka mbledhur 40 artistë vendorë dhe ndërkombëtar. Grupet të ndara proporcionalisht me shumë dashuri e përkushtim kanë filluar përgatitjen e terrenit që të kryejnë punën e tyre. Një artist nga Kumanova ka vendosur që në shenj proteste ndaj ndotjes së ambientit të vizatoj një peisazh për të kujtuar njerëzit të ruajnë ambientin. Ky është pak a shumë punimi se cili ka më punuar në këto mu vendosur. Do thotë, tash unë kam paraqitën dy plane. Plani i parë është thatësia, për shkak tema është mbrojtja e ambientit, një sensibilizim për mbrojtjen. Do thotë, pjesën e parë kam paraqitur në ndërtimin, banesa, dhe mbi banesa është si lloj shkretine. Do thotë që në largësi është e gjelbërta. Nëse zhvilluat kështu qyteti, mendoj që në të ardhmen nuk kemi me pas natyrë hiç. Do thonë pak a shumë kjo është gjithë përmbledhja e punimit apo idesë tim. Të kënaqur me këtë atraksion, po ndjen edhe Ferizajasit. Iniciativa shumë e mirë, por se cilin njëri. Vesh për mu shumë e mirë, por për tjerë do të më kone mirë, se kja natyra gjithë mund i zbukurat në vendin, që do kënë kua. Mendimi jam për këtë mural festin është një mendim shumë pozitiv. Mendoj se është një qëllim shumë i mirë për këtë gjë që e kanë bërë ata, sikur një organizëm shumë i mirë për qytetin tonë, për ambientin tonë, për diçka e mirë për dikon tjetër, ne inspirem shumë i mirë. Mendoj se duhet sa më shumë me zbukuru qytetin, po ashtu me mbrojt qytetin për me ushqy edhe synin e njerëzit. Ky është edicioni i dytë i këtij festivali që ka filluar me 17 dhe do të zgjas deri më 23 maj. Kjo është pra historia nga festivali i muraleve në Ferizaj që ka filluar dje, po edhe në Prishtinë të vërtet, prej nesëra, prej sot në të vërtet, ja fillon një lloj festivali tjetër, Meeting of Styles, do të ngjyrosen, do të bën murale në rrugën B, rreth 300 e diçka metra me artist nga jashtë, kështu që në të dy vendet, edhe në Prishtinë edhe në Ferizaj, kemi tash një lloj festivali të muraleve. Në Prishtinë veç që mbo këtë përgatitjet, është ly muri me ngjyrë të zezë, gati për murale, 300 e diçka metra murale gjithsej. Do të ketë edhe muzikë, do të jetë në vërtetë edhe kampioni i beatboxit. Botëror, sa e diune, prej organizatorit që kanë tregu, do tjetë aty dhe do të mbaj një lloj koncerti, mini koncerti. Po, kjo është historia e festivalit të muraleve në Ferizaj, e tash edhe koha për sportin, këtu e kemi Jonin. Sot me Push It Real Good, me Maica, sa mirë muzikën. That's a look. Salt and Pepper, Push It. A me fillojmë me spartë? Hajde, ka fillojmë. Shtim. Po, shtim. Kemi në lajmë mirë kek, për këndë dhe që këto dhe ndoshta nuk kemi shumë zhvillime. Lajmë i fundit vjen pra nga klubit Trepqës 39 në futbol, i cili do të bëtë me si me thome, investitor të ri, bashkëpronor, është biznesmeni kinez që përmendëm edhe dje, Van Ali, i cili edhe zyrtarisht është bërë, po, është bërë investitor, po, edhe kjo është arritë, dhe thëtë, pak parashkurjes ti, kuj ka pasur agendën, pra, lajmi u bëjë ditur në aeroport, ku është bërë ditur, pra, pas 3 vitesh me një marveshët, cilën e kanë arritë,
Ky investitor mund t'i blej, mund t'i ketë në përmësi deri në 50% të klubit Mitrovicës. Ajo që ka, kemi marrë vesh informacione jo sakta, sepse nuk ka ndashur me përmend, po që kemi mujtë me marrë vesh kështu me... Jo zyrtarisht. Jo zyrtarisht, është se ky investitor është i gatshëm të investoj për çdo sezon rreth 1 milion euro, pra që është një shumë shumë e madhe për futbollin kosovar, duke di që kësi loj shpenzime dhe investime asnjëherë nuk e mbu. Që investon në shkollë të po, në akademi. Edhe këtë e ka premtu. Aty është edhe fitimi edhe për to, edhe për neve, edhe për gjithë shka, kështu që e ka premtu. Kjo ka qenë edhe premtimi i parë, në fakt, po. i krejtë kësaj marveshe, pra të krijohet një akademi e sukseshme futbolit, po. Pastaj sigurisht, kjo do të cilë në vitet të ardhme fitime edhe më të mëdha, kurse për Trepshën 89 ky investim sidomos para do thot para ndeshjeve që pritet të zhvillojnë kualifikuese për garat evropiane, po pra të ligës kampionëve, do të jetë shumë i rëndësishëm, sepse sigurisht pas kësaj zyrtar dhe klubi Trepshës 89 mund të përforcohen ndoshta me futbollist më cilësor që të paktën ndoshta edhe pse jo ndonjë fazën e parë nëse qëllon edhe shorti i përshtatshëm, të kalot edhe rreth i parë dhe dihet që ka edhe aty fitime, po ashtu edhe si kampion merr dikur 250.000 euro. Kështu që shpresojmë që këtë punën, do thotë edhe me investitorët tuaj, po edhe me krijimin e siç e përmendë akademive, të bëhet, do thotë, puna siç bëhet nëpër klubet evropiane, do thotë pas disa viteve të shihen rezultatet dhe fitimet që mund të ketë një klub kur të përkushtohet pra sidomos shkollës së futbollit, do thotë edhe krijimit një ekipi që mund garoj edhe në garat evropiane. E për garat evropiane, në fakt pikërisht njëri prej këtyre klubeve, në cili do të merr pjesë Trepshë 89 dhe Llapi, është skuadra Fernikelit, e cila e dim që do thotë ka akuzuar Federatën e Futbollit të Kosovës për do thotë procesin e licencimit të katër klubeve kosovare, pra duke përfshirë këtu Prishtinën dhe Fernikelin, e dim që vetën, apo, edhe vetveten po si kemi përmbush kushtet. Po, do thotë kanë bërë të njëjtën gjë që kanë bërë edhe vitin e kaluar. Kanë qenë, do thot edhe, i kanë publikuar edhe disa fakte ku shihen disa parregullsi në pagesën e tatimeve të futbollistëve, po flasim për ekipet cilat janë licencu ekstra prej Fernikelit dhe Prishtinës, kështu që ka paralajmëru një ankesë edhe në UEFA, në fakt vetëm se ka dërguar dje klubin nga Drenasi këtë ankesë, i cilja përmendëm e ka konsideru si proces të kriminalizuar do thot këtë licencim. Kështu që do më aprish pjesëmarrjen në Trepshë. Nuk e di atë të vëj edhe fituesit të kupës, përveç saj kanë bërë të ditur që ditëve të vazhdim do të bëjnë edhe ankesë në organet kompetente të Republikës Kosovës, për shkak që konsiderojnë falsifikimin e dokumenteve që është do thot krim, gjë që edhe dihet, po të shohim se çfarë ndodh sepse federata ka do thot ka dalë për në media është prononcuar për këtë proces dhe për këto akuza, duke i quajtur të pabaza, sepse kanë treguar edhe arsyet se si kanë ndryshuar, do thot, licencimi dhe, do thot, puna gjatë këti viti, kështu që do të shohim këto ankesa që do të bënë, se çfarë do të ndodhë. Fernikeli, në fakt, drejtuesit e këtij klubi këtu në Klan Kosovë kanë thënë që nëse këto gjëra përsëriten, ata do të shqyrtojnë mundësinë të largohen, po flas për këta investitorë që janë momentalisht dhe mund të shkojë edhe klubi në falimentim ose bankrotim, po shpresojmë që këto gjërat që kanë paralajmëruar gjatë emisioneve tona mos ndodhin, e nëse ka ndodhur një gjë e tillë që po flitet, do thotë, atëherë do të këtu punuar edhe do thot instanca tjera, jo Federata Futbol Kosovës, sepse unë mendoj që personalisht nuk është federata cila do të shkoj ti verifikoj dokumentet, sepse ajo mire do thot e shkon të klubet edhe ju të regon që farë duhet plëcuar kushtet, me gjatë edhe federata mendoj që duhet ta ketë një personi cili do të mund të shef ato dokumentet,
të përcjellë dhe gjendin reale financiare të klubeve, sepse më shumë të rëndësi e di që jepet fair play financiar, pra UEFA edhe i ka mbyllur sytë saj përket infrastrukturës në Kosovë, dhe thot i ka jepë mundësi, po nuk lëshon mundësi saj përket këtyre gjërave, dhe dihet se përkundër që janë licensuar këto katër ekipe, do tjetë, i këmë përmend, ndoshta gjatë këtyre ditëve shumë shpesh, do tjetë edhe një fazë tjetër cilën do ta verifikoj UEFA, e cila dim që nuk shumë pe saj përket këtyre gjërave. Do të flasim vetëm për ndeshin, të përmendim ndeshin mes Leicester City dhe Tottenham Hotspur. Do thotë rezultat tenistik. Një me gjashtë. Po çka është interesant arsye pse po e përmendim është se 4 gole ka shënuar Harry Kane edhe ka arrit që të bëhet golashënuesi më i mirë duke kalu edhe Lukakun, pra i cili ka pas me ndeshje e kaloi. I ka pasur 25 gola, pra ka arrit që po mundem ka pak Lukaku se me gjithë është edhe një ndeshje tash tek syrim çfarë mund ndodh. Shpis mirë i Pra, një fakt interesant, 4 gola për Harry Kane, i cili brenda një ndeshje siç e përmende arriti të bëjë 24. Kështu që është edhe një xhiro për dy këta sulmues, të shohim se cili në fund do të jetë top golashënuesi i Premier Ligës, pra ligës më të fortë në botë. E kemi një super video sot keq, kemi pa gola të bukura dhe autogol, po në këtë video në Zvicër i kemi dyat me një vend. Një autogol, super autogol, do thot. Një kësi goli nuk pa mati një futbolist që është në vetës. Hajde. Passe en accélérant le jeu avec Montano pour le 2-1 cuir mis sur le côté Özdemir. Intervention défensive finalement de Goulfand. C'est pas possible. Oh, c'est pas possible ce que vient de faire Goulfand qui a tenté de dégager ce ballon et qui le met au fond de son propre but. Oh, c'est un énorme coup de théâtre juste avant la pause. C'est pas possible. Quel but! Quel but magnifique! Shumë gol i qartë. Në të tete, po, ndoshta dhe më mundu, nëse kishë qenë sulmues, ka që bukur s'kishë mujtë me e gol, edhe sa mirë ndrej që ashoj më njerë. Kështu si me lej thamra dhe pastaj edhe portierën e vetë, pra e la shumë të befasum. Kjo është një ndeshje. Nuk është një ligë shumë e rëndësishme, kështu që ky ka dalë në televizion, ka dalë edhe në Klan Kosova, duhet më konë shumë minutët, ka dalë në orë 7, në ndeshje s'kish dalë. Një për ligave zvicrane është futbolisti Adrien Gulfo, kurse ekipe e pami është e pulli një prej rangjeve më tullë të atë ligës zvicrane, po një gol me dërtet interesant. Për ata që sot nuk kanë ndonjë ndeshje ose aktivitet më bo. Sot është ndeshja e tretë finale e kupës, fakte kampionatit Kosovës play-offit në basketbol, Prishtina Bashkimi, pra për orës 7 në Prishtinë. Është ndeshja e tretë, momentalisht është 1-1, duket do të jetë pak më interesant se sa që ka qenë edicion i rregull që ka pasur shumë, do të thotë, ndeshime dhe të lashe të mëdha. Po. Kto ishin gjithë sa i përket sportit. Faleminderit shumë Jan, e tash është koha për parashikimin e motit, këto e kemi Antigonën. Dita juaj, në ora 16:00, do të ndiqni emisionin për të rinj Hey What's Up. Ndërsa termini 17:30 rezervohet për Info Magazin. Kjo është dita juaj me Klan Kosova. Qëndroni me ne. E tash koha për parashikimin e motit. Këtu jemi me Antigonën, sot kemi mot të mirë. Po, pak më herët dola jashtë, rrezë diellja hala ka. Dola jashtë, po, bëndë të shi. Shi, pash kjo kongë shkon. Edhe për shumë që në gjitha vendet të të ketë mot të kthjellët me rrezë diellit. Temperaturat në mëngjes po shënojnë nga 5 gradë në Gjilan dhe po vazhdojnë deri në 6 gradë në kryeqytet. Ndërkaq nga pasdita, temperaturat maksimale do të arrijnë nga 22 gradë pothuajse në shumicën e vendeve. Gjakova, siç do të tjetër edhe për sot, do të jetë vendi më ngrohtë me 25 gradë Celsius. Pra 25 gradë është maksimalja për ditën e sotme, më nxehtë se dje. Sot kë ka let me prezentu parashikimin e motit, se 22 gradë Celsius në gjitha vendet e Kosovës, maksimale përveç në Gjakovë, ku është 25 gradë, pra 3 më shumë. E ta shërë koha për reklama, pastaj i kemi edhe lajmet e radhës. Qëndroni me ne. Komodita Home sjell brendin italian Moneta, ti kanë me cilësi dhe cilësitet. Me sipërfaqe ju ngjitse dhe me fortë sigure. Cilësia është kursim. Komodita Home.
Nuk jemi vetmi që filloj ditën me kafe. Që inspirohen për aventurë. Për adrenalinë. Ku të zemë. Nuk jemi vetmi që momentet më të mira i doj me shoqërinë. Prinz, i vetmi. 3-1, të inspiranë. Qajnë Podravka dhe do të knaqesh në fuqinë e begatshme të aromës, sepse paketimi i ri, unikat, i ruan shije që aq shumë të pëlqejnë. Qaj Podravka, knaqu me gjithë zemër. Ne ndërtojmë mbi themele të forta, me rrezet e diellit nga lindja në perëndim, inxhinierët dhe arkitektët tanë mbi kqyrën çdo detaj. Kompleksi Eliza u ndërtua brenda një viti duke u bërë model ndërtimi në Lazhin, Dardania, Fushë-Kosovë. Në çdo hapësirë sjell ngrohtësi, cilësi në çdo pikpamje. Mundësi ideale investimi në patundshmëri. Ne ndërtojmë. Cima Construction. Ka ardhur koha për njerëzit e mirë të Kosovës. Active Baby ju shpërblen me Peugeot 208 dhe shumë shpërblime tjera. Active, ready për bebet. Një kafe, ju lutem? Patjetër. Rico, zgjidhje inteligjente. Nisë me nol, nisë me nol se ma ongre zemrën. Nale mëre, nale. Nale! As mos e nalë, e as mos prit, bushe gepikun spit. Vetëm me 19, 20, 21 maj, deri në 60% zbritje. Bukserisa për meshkuj vetëm 99 cent. Prek për femra duke filluar nga 79 cent. Majica big size për femra 50% zbritje 2,99 €. Majica për femra 1,99 €. Majica për meshkuj 3,99 €. Majica për vajza 50% zbritje 1,99 €. Trenirka të poshme për djem 4,99 €. Trenirka të poshme për meshkuj 3,99 €. Rypa për meshkuj 1,99 €. Këpuc për djem 2,99 €. Këpuc për vajza za 3,99 €. Krej, po e pushin gepekun në Viva Fresh Store. Kur e kujton të kalumën, qfar shë? Atë bot me nxyra zbeta, ku nuk mire e frym i let. Kur qytetin mbyll të syt, di ku fshetas, ndizësh nxyra të zbeta. Atë kujtohet që shjetës më buzik e më fry. Atë kujtohet si kemi jetë, e si jemi ndalë për pak. Mandeju lindëm prap, t'lirë, pa asni murë për balë. E mbritëm kohën, kur nata ka më shumur. Dashuria nuk thuhet, po shkruhet, po çka ka rëndësi. Deri sot visheni si dëni, t'lëvizni si dëni, dukeni si dëni. Ne do të shkojmë njëri tjetrin. Ecim bashk prejt në adhetave, 25 vjetë. Gently shoes. Si më lena ndër të jeton. Me muzikën e ti, që vjen si melodi e zemrave tona, e sjell plot emocion. Ai po vjen me koncert madhështor në qendër të Prishtinës, me një grup prej 30 instrumentistëve si asnjëherë më parë. Alban Skenderaj me koncert live. Tingujt editarit tim, më një qershor nga ora 19:30, tek parku i Bibliotekës Kombëtare Prishtinë. Ky koncert përcillet me fishek zjarr dhe aktivitetet për fëmijë të organizuara nga banka ProCredit. Hajde! Hajde! Kadal! Hajde! Shmojt! Gjo, pak, kadal! Më sugut! Nisë me nol se ma ongre zemrën. Nale mëre, nale!
Nale! As mos e nal, e as mos prit. Bushe gepekun spic. Vetëm me 19, 20 dhe 21 maj, deri në 60% zbritje. Rej vetëm 19 cent kilogrami. Su gjok shtëpjak, 2 euro 79 kilogrami. Kops pule 1 euro 59 kilogrami. Shmang vetëm 75 cent. Sheqer 5 kilogram, 3 euro 29. Speci ku që pluat 500 gram, 1 euro 65. Jam pjeshke vetëm 29 cent. Uj mineral vetëm 99 cent kompleti. Pje energjike vetëm 69 cent. Detë gjem për obat 6 kilogram. Plus butës 1 liter gratis, 5 euro 79. Pas për dhëm vetëm 89 cent. Tjetër tualetit jetë co vetëm 89 cent. Pedim për fëmi 6 euro 99. Pushing e pekun në Viva Fresh Store. Pranverë me zbritje në Minimax. Trendët më të reja të veshmbathjeve nga koleksioni pranveror, tani edhe më lirë. Pranvera sjell zbritje edhe në sektorin e kozmetikës, aksesorëve dhe parfumerisë. Vetëm në Minimax. Kafe turke, gjeje princin. Mirë mëngjesi shikues të Klan Kosovës. Kreu i PDK-s Kadri Veseli pati kritika për kundërshtarët e tij politik, por në konferencën për media më shumë i dha rëndësi aderimit të Blerim Shalës në partinë që ky e drejton. Partisë Demokratike të Kosovës ju bashkua edhe një personalitet për të cilin kreu i saj Kadri Veseli tha se nuk ka nevojë për prezantim. Dha dhe arsyet se mendon kështu. Është një nga personalitetet tona më të shquara, tjetës publike, mediale, po dhe politike. Pas fjalëve të shefit e ri, ish gazetari i kthyer në politikan Blerim Shala, lexoi një deklaratë të cilën e kishte përgatitur Enkas për këtë rast. A i tregoj arsyet pse ju bashkua subjektit e Veselit dhe konceptit fillimi i ri, të cilin e konsideroj vendim jo të letë. Fillimi i ri nuk është një parullë politike, nuk është moto në një flamur partijak, bitë gjitha fillimi i ri është kategori egzistenciale për të gjithë ne, është thelbi politikës së re në Kosovë. Pas deklarimit e Shales, fjallën e mori prap kreu i PDK-s. Veseli u marrë me kundërshtarët e tij në këto zgjedhje. Ai tha se nuk mund të pritet ndryshime pozitive nga njerëzit pa guxim. Një koncepti e cili nuk ka vendimarje, nuk ka vizion, nuk ka guxim dhe përgjegjësi për të shtyer proceset përpara. Por as nga ata që sipas tij shtetin e njohin vetëm kur ju duhet. Mu vesh me petkon e egos për luftës për pushtet. Ose për ma shumë, ka synim edhe që ta rënoj në tërsi atë që kemi arritur gjithë bashkarisht. Pyetje pas deklarimeve nuk u lejuan, me që dhatë mediat arritin që të marrë një përgjigje të shkurtë të Shales, se cilin post dhe ta këtë në PDK. Ish pronari i gazetës Zëri Blerim Shala ka qenë koordinatori i ekipit të Kosovës për bisedime me Serbinë. Dy vjet më parë u largua nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, derisa vazhdoi të jetë deputet i pavarur në Kuvendin e Kosovës, deri në shpërndarjen e tij ditë më parë. E politikës e me të edhe koalicionit që i prim PDK-ja ju bashkua sot edhe një gazetar tjetër. Milajm Zeka u bë pjesë e nismës për Kosovën. Ky tha se ju bashkua kësaj partie pa kushte, ndërsa premtoi punë në të mirë të ish kolegëve. Gazetarët e Kosovës janë pjesa më e shtypne, pjesa më e nënçmueme, pjesa ma e poshtrume nga bosat e vetë të gazetaris edhe nga politika. E kreu i nismes Fatmir Lima i foli fjalë të mëdha për Zekën. A i tha se është njeriu që gjithë jetën ja kushtoj çështjes kombëtare. Prandaj ardhjen e Zekës në subjektin e tij e vlerësoj si lajm të mirë. Kryesia dhe Këshilli Drejtuesi i AK-s ka mbajtur dje mbledhje gjatë ditës, ku i është dhënë mbështetje fuqishme kandidatit dhe kryetarit të këtij subjekti Ramush Haradinaj në nominimin për kryeministër. Në këtë takim me vota unanime është miratuar marrëveshja e koalicionit të PDK-s dhe partnerëve të saj.
Po ashtu organet më të larta të AK-s kanë aprovuar dhe listën për vendimtarët të kandidatëve të AK-s për deputet Kuvendit Republikës së Kosovës. Forumet më të larta të AK-s kanë miratuar edhe programin e partisë dhe kanë vendosur të nominojnë një grup ekspertësh që të punojnë me PDK-n në përpilimin një programi të përbashkët. Klan Kosova ishte dje në Rugov për të marrë dhe opinionin e banorëve të kësaj ane rreth koalicionit PDK-AK dhe Nisma. Rugovasit janë të bindur se ky veprim politik nuk do t'i ndryshojë mendjen Ramush Haradinajt rreth çështjes së demarkacionit kufirit me Malin e Zi. Vjen e kufirit me Malin e Zi e din cep për cep. Andaj këta Rugovas, që nuk ndalen së protestuari asnjëherë kundër marrëveshjes së demarkacionit, thonë me bindje se këndej pari po humbin tokë. Kundërshtimin e tyre përfaqëson të lideri AK-s Ramush Haradinaj, i cili tani hyri në koalicion me PDK-n që e përkratë demarkacionin e kufirit. Megjithas Rugovasit janë të bindur se Haradinaj nuk do të ndrojë qëndrim. Kryeministri kjo se vot e di si shpirtnisht Ramush Haradinaj është në ballë të popullit, më prit popullit se i tokon Ramush Haradinaj me napri edhe napri edhe di Ramush Haradinaj si e ka kufinin qaf qakorit në mokra edhe në kudh. Halili është i bindur se as koalicioni nuk do të ndikojë në këtë çështje. Ramush Haradinaj PDK-ja për kufin nuk ka kush. A Zoti nuk ja prish, pse e ka me drejt të fundet, kush me ja prish, se i tokon kufini që t'i kuak janë. Por në të kundër të në ta thonë se do të ishte katastrofale. Në botë me në tratua ma mirë dhe të në vretë tonëve, edhe vetën. Bashkimin e ti me PDK-n e shojnë se të zorit. E ka nërshkua shkimi, po nuk po do me himatena se mirë bo që jenë bo bashkë. Mirë. Pse? Pse votat janë, votat. Po thura mushi s'ka pas të rrugëdalje? S'ka pas të rrugëdalje, për pa botë të. E dikush tjetër gjeti një ngushlim. Nuk e prita bashkënaqëshëm, po ma vorë kërë mendova, që i me bo më nadhi sa Mustafa o pet, u pajtova. Por dikush nga këta Rugovas, që edhe të ejnëtën këndej pari doli me hartat, që të regojnë hektarët e humbur, nuk e fshi faktin se pati një shqecim, kur mori vesh për koalicionin PDK-LDK. Po, desa nuk e njime në Gjakov dje, kishim një frikë, thash, mos e shtje koalicioni me bo atë, po në ka ek një më rakt madhë. E nga këta nuk e lënë pashfrydzua rastin, ti dërgoj një selam ish generalit të zonës të Dugagjinit. E përshëndes generalin Ramush Haradinaj, legjendën e gjallë, i uroj suksesën punë prej që dy në pej majës Rugovës që do. Me lajmet e tjera bashk pas 30 minutave. E ta shajtë koha për pjesën tonë të dytë, kësaj pjesë e janisim me internet. Do të flasim për rëndësin e, në më thonë, zgjimit, në më thonë, kur zgjohemi për gjumit, a kemi dritë në dhomë, apo jo dritë të djelit. E më pas, vazhdojmë edhe me albumin e javës, që zgjbojmë gjdo të premte, këtë her albumin në studion në Asiel Kroni, para se me kalu të intervista e ditës, e lindës, sytë shtatë me mësafirin e saj, do të na flasin, në vërtet, për panajirën e punës që mbahet në salën 1 tetori. Po ta shikthejmë internetit, Agnesa na fletë për gjumin dhe zimin. Dhe zimin e gjumit, i cili mundet me qenë problem për të gjithë, nështa vetu e një kështu një problem që sa vjetë. Po, në fakt, është mirë më gjuherat. Se kemë na probleme, s'ponë me prapë. Jo, më shfarëte. Na punojme me mision të mëngjezit, s'ponë me pas problem. Ja, se kemë gjumë. Unë e problem gjumina, ti problema? Jo. Jo, unë a thashë një qka? Jo, s'ponë në stashë, ja. Shumë mirë. Veç, qka duhet me pas, është që si që është prej gjumit, me pas një pamje shumë të mirë me djelë. Gjeja parë pra në mëngjes që duhet me bo është pak minuta, 5 minuta mja përkushtu, do me thonë vetës, edhe me dojtë para djelit. Gjitha ta që kanë në dhomë, në një
dritoare të shtëpis është seni mai mirë, po edhe ata që nuk e kanë duhet me dalë pak jashtë dhe me ndjek pak ka është lindja e diellit edhe me ndajt 5 ose 10 minuta për me marrat energjin fillestare të diellit. E pse ndikon kjo përveç krejt efekteve të mira dhe pozitive që sjellin këto rrezet para diellit është edhe për me ta ndreq orën biologjike të gjumit. Shumë janë ata persona që kanë probleme me gjumë, që shëtash ata që nuk mundën mu që herët, jona, ata që s'mundën mu që herët, e që nuk mundën, nuk i nxen gjumi natën, kanë do me thonë gjumë të çrregullt. Atëherë duhet me bo një gjë të tillë, do me thonë me ndjek prej lindjes së diellit, atë rrezet e para diellit më marr. Edhe në mbrëmje kur flajn me po pak më tër. Do të thonë gjatë gjithë ditës me përcjell çysh është dielli, lindja, perëndimi ashtu me ndjek mandej edhe dritën artificiale në përzyre. Po, çka duhet ko pas kohë në zyre, do të thonë gjatë gjithë ditës sot ka diell prej lindjes në perëndim, të paktën çdo gjysore apo maksimumi çdo një orë, nëse keni një zyre që nuk ka dritare dhe nuk ka diell, duhet me dalë jashtë edhe me marr pak rrezet të diellit, sepse në këtë formë pra metabolizmi jon funksionon shumë më mirë dhe ora biologjike rregullohet. E vërtet, po. Se kjo po lidhet edhe me ata që na e ke treguar një ditë që nëse keni probleme me gjumë, nuk ju merr gjumi e tjerë e tjerë, është mirë që 5-6 ditë me dalë me fjet në shator, domethënë natyrë, në tendë. Se ashtu, dhe më thonë, jeni direkt në ndikim, direkt të rrezeve diellit, të dritës, edhe të, po, pa drita artificiale, të dritës, edhe të terit, kështu që ajo ja u regulon edhe orën biologjike, kështu që nëse ju i arini që shtëpis tuaj, dhomës tuaj, dhoma juaj të jetë direkt në ndikim të dritës e jashtme, pra diellit edhe terit, atër ju ndreshet ora biologjike, fleni ma mirë, qoni ma disponum, etjer, etjer, edhe shikoni emisionin në mëngjesit se zgjoni ma herët. Faleminderit shumë Agnes. Ky ishte interneti, e ta shërkua për albumin e javës, këtu e kemi Kronin. Ky nuk është albumi për cilën kemi, po është bendi, se konga është e njoftur, është e vjetër. Është namb e cila është ripërpunuar vitin 2006 me Jay-Z-n dhe ka korë, e ka rikorë në sukses të jashtëzakonshëm, të marrë parasysh se qysh prej lansimit të saj parë, të parë ka qenë konga jashtëzakonisht e sukseshme e këtij grupi duke i ofru kështu shumë çmime, për ndryshe kjo ka qenë pjesë albumit Meteora, albumit dy të Linkin Park, kjo grup i cilje në vitin 1996, pra që 29 vjetë, është formu në Agora Hills në Los Angeles, në Kaliforni. Me dhe vend që jim konë në rasështë kështu, për ndryshe, kjo grup... E bëllë me qëllim jë konë, se përthu shë rasështë. Jo, për mendej që atë në Agora. Kjo grup është formu nga disa shok, klasës në shkollë të mesme, edhe prej atëherë, do më thonë, funksionën si i tilë, edhe një ndër rap grupet, të cilat jo rap grupet, të cilat kanë arritë sukses të jashtëzakonshëm. Këta i bujnë disa zhandrë, është alternative rock, new metal, alternative metal, rap rock, edhe electronic rock. E në konë këta, një farë kohë, kanë qenë shumë gjashëm e grupin tjetër, Amerikan Korn, mirë po prapë se prapë egzistojnë disa ndasi ndërta, për ndryshe përdalim prej Korn, Linkin Park pak ma sukseshëm, apo ma mirë me thonë shumë ma sukseshëm, të marë parasysh se është shpallë si grupi ma i mirë, rë grupi ma i mirë dhe katës të fundit. Ndëgjojmë një prej krimtarive, treja të këti grupi, cili do t'jepë me orientuar nga muzika pop në albumin e fundit. The rhythm, it's something wild, venomous. Enemies trying to read me, you're all looking highly illiterate. Blindly forgetting if I'm in the mix, you won't find an equivalent. I've been here killing it longer than you've been alive, you idiot. And it makes you so mad, somebody else could be stepping in front of you. And it makes you so mad that you're not the only one, there's more than one of you.
and you can't understand the fact that it's over and done. Hope you had fun. You got a lot to discuss on the bus headed back where you're from. So say goodbye and hit the road. Pack it up and disappear. You better have some place to go. 'Cause you can't come back around here. Good, goodbye. Kjo konga Good Goodbye që pom këtu, po që konga Heavy, për shembull e gjashta që qenë ka, me Kiara, featuring Kiara, 40 milion dëgjimi pas ka vetëm në Spotify. Për ndryshe kjo album është lansu vetëm se 2 ditë. E konga sigurisht të dalë ma herët kjo Heavy? Po sigurisht të kam pas një kongë që i ka parapri albumet, po? Besoj që kjo Heavy ka qenë konga që i ka parapri albumet. Që në shumë vore. Për dallim prej albumeve tjera, të cilat zakonisht kanë qenë rrymë pak muzikë më atron, themi ashtu të marr parasysh se kanë pas nu metal në albumet e tyre. Ky album është pak më shumë i orientuar nga muzika electronic pop, edhe më të më pa edhe në këngën e fundit, kështu që as këta trendet komerciale nuk po mundi më shpëtu, domethënë, aty dikon po në stilin e tyre. Të më bu, dojnë edhe këta me shiit edhe nështë ajo pëlqen edhe popi, që ata kanë shku në atë drejtim. E ta shetë koha për sytë shtatë, do të flasë Linda me mësafirin e saj për panajirën e punës që mbahet në salën në tetori. Mirëmëngjesi, miq të Klan Kosovës, ashtu siç paralajmëroi edhe Keka që sot në Prishtinë do të jetë një mundësi e mirë për punësim dhe këtë ofron panajiri i punës, i cili është i organizuar nga Gizi Gjerman në bashkëpunim me disa partner tjerë si Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale, po ashtu edhe Oda Ekonomike Gjermano-Kosovare. Mirë, po më shumë detaje rreth këtij panajiri, rreth kësaj mundësie shumë të mirë për ata që momentalisht janë pa punë, do të flasim me një nga organizatorët që është Edmond Gashi që e kemi në studio. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe zoti Gashi. Mirëmëngjesi, mirë se gjej. Panajiri i punës do të nisë për pak, saktësisht në orën 9 dhe do të jetë gjatë gjithë ditës. Dhe është edicioni i dytë i këtij panajiri. Na tregoni ku do të mbahet dhe cilat janë mundësitë si do të shkojë sot për gjithë ata të interesuar që të vinë dhe ta vizitojnë këtë panajir dhe të gjejnë punë, pse jo. Edhe motoja është ejani, takoni punëdhënësin tuaj potencial. Po, ne do të është viti i dytë që organizojmë panajir kombëtar. Në panajir kombëtar për shkak se organizohet në nivel vende. Vitin e kaluar kishëm panajirin në Hotel Emerald me 5500 klientë dhe me 1502 vende pune. Këtë vit panajiri mbahet në salën e tetori. Për gjithë ata që se din ku është salën e tetori, është afër qendrë studentëve ose afër menzës studentëve. Këtë vit në panajir kemi 103 kompani prezent, rrëth 30 kompani kemi nga Gjermania, pjesa tjetër është nga Kosova. Kemi pas shumë kërkesa nga kompanitë të ndryshme, e kemi përzgjedhur kompanitë më të mëdhaja, ose më të përgjegjshme. Janë mbi 2500 vende të lira të punës, janë mbi 300 praktika të lira, që në total shkon dikon rrëth 3000. Hapja do të bëtë sot në ora 9, hapja zyrtare bëtë në ora 9:30, nga Ministri Arbana Brashi, nga përfaqësuesi ambasadës Gjermane, nga kryetari i bordit të Unionit të Bizneseve Shqiptare në Gjermani dhe nga kryetari i bordit të Odës Ekonomike Gjermano-Kosovare. Po, dhe kush mund të vi, kush mund të jenë vizitorët fillimisht dhe të aplikojnë për punë? Ka kriteret që janë të përcaktuara, janë këto vendet lira për student, apo për ata që janë të diplomuar, apo si shkon kjo? Pozitat e lira janë të shumë llojshme, do të thotë ka kategoritë ndryshme, profile të ndryshme. Nuk ka ndonjë kriter të caktuar. Secili që është i papunë mund të vi, çka duhet këtë është një CV ose disa kopje të CV-ve për shkak se mund të aplikojnë në disa vende. Nuk ka kriter moshe, nuk ka as kriter gjuhe. Kështu që i lusim të gjithë ata të cilët janë papunës, edhe ata që janë me punë, por don të kenë një karrierë më të mirë, të vinë ta shfrytëzojnë këtë mundësi. Ka profile të ndryshme, fillon nga profilet elitare, inxhinier, arkitekt, mjek e kështu me radhë, deri te profilet e ndërtimtarisë, administratës e kështu me radhë. Do të thotë, gjithë ata të cilët kanë përfunduar shkollën e mesme
ose gjithë ata të cilët janë të interesuar për punë fizike, deri te ata të cilët kanë profile elitare mund të vinë, pa asnjë problem. Po, dhe e thatë më herët që janë 103 kompani këtë vetë, do thotë në edicionin e dytë, 30 janë nga Gjermania. Dhe përfaqësuesit e kompanive gjermane do të janë prezant edhe sot, do thotë, në këtë panajër, dhe si do të shkojë? Ata do të vinë, do të kërkojnë, do thotë, të punsojnë njerëz, mirë po si bëhet mandej që ata të shkojnë jashtë vendit dhe të punojnë. Në Gjermani, shumica e kompanive vetëm kanë ardhur mbrëmë, do të thotë fluturimi fundit që ka qenë nga Gjermania në orën 11, ka sjellë një numër të madh të përfaqësuesve të kompanive. Ata vetëm i kanë rregulluar do të thotë standet e tyre edhe sot pritet të jenë aty. Do të ketë edhe udhëheqës kompanish, jo vetëm shërbyes të cilët ofrojnë shërbime për kompanitë të caktuara. Kështu që gjithë kandidatët kanë mundësi sot të flasin drejt për drejt me udhëheqësit e kompanive. Pse po e potencoj këtë? Për shkak se në jetën e përditshme është pak vështirë të takosh ata. Kompanitë nga Gjermania kryesisht janë kompani të nivelit që kanë qarkullim financiar relativisht të madh. Se si do të shkojë procedura më tutje, është më rëndësi sot që të merren vesh klientët me punëdhënësit. Pastaj procedura tjera mund t'i kryejnë përmes Dimakut, përmes qendrës gjermane për migrim, arsim dhe karrierë. Ne kemi aty 5 këshilltarë të cilët kujdesen që çdo klient të vazhdojë procedurat e punësimit në formën e duhur. Do të thotë, ne nuk i lojmë në proces të gabojnë klientët, do të thotë t'i plusojnë gjitha kriteret e caktuara për migrim në Gjermani, duke përfshirë trajnimet paraprake. Po, dhe ata do të vinë sot, do ta kenë mundësinë vetëm sot t'i takojnë ata që ofrojnë punë. Dhe pse është panajiri veç një ditë? S'ka mundësi të jetë disa ditorë siç janë panajirët tjera, meqë është një rancie shumë të madhe. Është mega panajër, është pak vështirë ta organizojmë për dy ditë shumë i kushtueshëm. Sot kur të vinë klientët do ta shohin që në sallën e tetorit ka ndryruar komplet. Do të thotë kemi investuar jashtëzakonisht shumë. Këto janë mjetet të taksapaguzve gjerman. Gjithashtu i kemi promovuar edhe kompanit, janë shpallur konkurset për kompanit falas. Kemi qenë në gjitha mediat nacionale, duke përfshirë në mediat gjermane realisht. Media gjermane do ta përcjellin edhe sot. Po, sot do të vinë këtu në Prishtinë. Do të jeni numri i madh i mediave gjermane. Realisht ata kanë ardhur që dy ditë. Do të jenë edhe sot në panajër, do të kenë mundësi të flasin me ndërmarrës kosovar. Ta ceku që në panajer do të ketë edhe B2B dhe B2C, do të ketë mundësi që kompanitë kosovare të ndërlidhin marrëveshje me kompanitë gjermane. Mirë po do të ketë edhe hapësirë të mjaftueshme për intervista, do të thotë gjithë kandidatët të cilët janë të pëlqyeshëm për kompaninë e kanë hapësirën e saktuar ku mund ta kryejnë edhe intervistën. Duhet ta cekëm që edhe këtë vit ashtu si vitin e kaluar kemi prezant agjencionin gjerman të punësimit, Bundesagentur ose ZAV, ata të cilët e dinë gjermanisht dhe kuptojnë se çka është kjo. Ata janë prezant me 6 zyrtar, kanë shtandën e tyre, edhe ata kanë pozita të lira të punës. Te agjencioni gjerman i punësimit nuk kanë nevojë të dorëzoni CV, për shkak se i kanë formularët e vet të veçantë dhe duhet vetëm të plotësoni ata formularë. Po. Dhe çfarë afati kohor mund të jenë të punësuar në këto kompani ata që sot kanë mundësi do të që të lidhin marrëveshje kontratë me ndonjë prej kompanive. Vitin e kaluar kishëm siç thash më parë 1502 vende të lira. Vetëm ditën e panajirit u nënshkruan diku 450 kontrata, rreth 450 kontrata. Këtë vetë shpresojmë se sot spaku 1000 kontrata do të nënshkruan. Për gjithë ata që i plotësojnë kushtet. Mirë po procesi i rekrutimit vazhdon edhe më tutje, për shkak se këto janë kompani si çdo kompani tjetër. Vazhdojnë intervistat, ata i përzgjedhin më të mirët. Po dhe ata që kanë lidh kontratë vitin e kaluar, do thotë në edicionin e parë, sa kohë kanë pas mundësi të punojnë në ato kompani që ju kanë ofruar punën në ditën e panajirit? A është për një periudhë afat shkurtër, apo është e caktuar, apo varësisht prej kompanisë, sa ka nevoj ta ketë punësuar një person të caktuar? Për këtë arsye dhe kemi tentuar të përzgjedhim kompanitë më të mira, kompanitë që ofrojnë qëndrueshmëri. Gjithë ata që janë punësuar vitin e kaluar, ende janë punë, për shkak se ato janë kontrata të rregullta. Edhe në Gjermani? Edhe në Gjermani, edhe në Kosovë. Janë kontrata të rregullta, nuk po flasim këtu për kontrata sezonale. Ta sqarojmë edhe një çështje. Ne kishëm dikon rreth 30,000 kërkesa përmes Facebookut, kërkesa për sqarime. Ne nuk kemi mundësi për shkak se jemi vetëm 10 zyrtarë në projekt, të përgjigjemi se cilët. Këto nuk janë punë sezonale. Po. Këto janë kontratat të rregullta pune, si në Kosovë ashtu dhe në Gjermani. Kështu që
punë sezonale ofrohet vetëm një anar për student, po jo për të tjerët. Kështu që mund të llogaritë që mund të jetë një punë afatgjate. Është punë, një kontrata të rregullta, real, tash mbarë të për performancës e cilit individ. Po, dhe tha që kompanitë të ndryshme marrin pjesë, të profileve të ndryshme. Vizualisht ta shpjegojmë kështu, në moment që futesh në sallën e tetorit, pjesa djathtë është komplet kompani gjermane, pjesa e majtë është kompani kosovare. Në mes është Agjencioni Gjermani i Punësimit edhe DIMAK. Do të prekë. Si ndërmjetësues, ndërsa që jo si ndërmjetësues, po si organizator. Kështu që klientët tash mund të zgjedhin kur të futen brenda, është mirë njëherë do t'i kalojnë gjitha kompanitë, të shohin se çfarë pozitash kanë, të diskutojnë me shërbys për shërbime kadrovike të secilës kompanie, pastaj të vendosin se ku të aplikojnë. Dhe marr parasysh nga edicioni i kaluar ka pas më shumë kërkesa për punë në Gjermani apo në Kosovë? Mund të them që më shumë ka pas për Kosovë. Për shkak se pavarësisht që paga mund të jetë më e madhe në Gjermani, po ashtu ne zakonisht edhe vitin e kaluar edhe këtë vit kemi përzgjedh kompanitë që janë shumë të përgjegjshme. Për shkak se ne i monitorojmë kompanitë. Në farë forma të obliguara të na raportojnë se sa veti kanë punësuar përmes pagesave bankare. Do të thotë ne i monitorojmë për arsye që duhet ta dimë se sa janë qëndrueshme këto pozita të punës. Edhe ka dalë që vitin e kaluar më shumë punësuar në Kosovë se sa në Gjermani. Dikon 80% kanë qenë në Kosovë. Po, mirë po, ndryshe nga viti i kaluar që kanë qenë 40 kompani, këtë vit janë 103, shumë më shumë dhe shumë më shumë vende të lira pune. Unë po thëmë 2500, pozita më shumë ka. E qartë. Po e janë, shikojeni, është duhet këtë edhe surpriza. Kemi kompani që kërkon 800 vende pune. Kemi kompani që kërkon edhe 2 vende pune, kështu që të lutëm, e janë, shikojeni, e keni mundësi. Faleminderit shumë, zoti Gashi, për pjesëmarrje në programin e mëngjesit dhe këto informacione dhe të presim, të shohim rezultatet sot, do thot, gjatë gjithë ditës, deri në orën 7. Deri në orën 7 në mbrëmje, do t'jeti hapur panajiri dhe gjitha ta që ka nevoj për pun, mund të drejtojnë të nitetore. Po, mirë po si që tash dhe më herët, sa më herët që vinë është më mirë. Më mirë. Për shkak një vendi më të mirë të punës, sigurisht. Faleminderit edhe njëherë. Faleminderit dhe juve për vëmendje, ritakohemi të hënën. U rikthejmë përsëri së bashku me parashikimin e motit për ditën e sotme, e ata së patënuasim e pas se çfarë motit do të bëjë sot, sipas meteorologëve, pritet të mbajë moti kthjellët me rrezë dielli gjatë gjithë ditës. Temperatura më të ulët në këtë mëngjes po shënon Gjiloani me 5 gradë Celsius dhe po vazhdon deri në 6 gradë në kryeshtet, ndërka që nga pasdita temperaturat maksimale do të arrijnë nga 22 gradë pothuajse në shumicën e vendeve. Gjakova, siç do erë tjetër, edhe për sot do të jetë vendi më ngrohtë me 25 gradë Celsius. Këto ishin temperaturat minimale dhe maksimale sa e për këtë ditës së sotme. Ju vazhdoni të shëndroni edhe më tutje me Klan Kosovën. Tash shkoa për pak marketing. Qëndroni me ne. Turke, Gjeje Princi. Bëhu pjesë e lojës së madhe shpërblyese të miellit Finesa. Hapi paketimin 5 kg dhe 1 kg. Gjej kuponin brenda paketimit dhe fito shumë të ndryshme para është gatshme. Duke filluar nga 50 euro, 100 euro, ndërsa premia kryesore është 10.000 euro. Mielli shëndetshëm për bukën e Kosovës. Finesa. Kur të hysh në kuzhin, harro krejt çfarë din. Injoro atë që nuk e din. Imagjino ata është receta jote e vetme. Shkeni rregullat. Tregoj dhëmbët. Ndoti duart. Shëndroj kuzhinën në shesh lojrash. E ku sheshi lojrave të bëhet shumë i vogël, del jashtë. Pa ishtu me të njohurën dhe mësyja të pa njohurës. Dhe mos dëgjo se si thonë të tjerët. Dëgjo vetëm shqisa tuaja. Kur t'hysh në kuzhinë, gatuaj lirshëm. Vegeta.
Zemra nuk është më një mister. Në Spitalin Amerikan, mjekët kardiolog dhe kardiokirurg janë ekspert në zgjidhjen e sekreteve të saj. Përdorimi i imazherisë diagnostikuese më të zhvilluar, si dhe mundësitë më të mira të trajtimit kardiovaskular, ju sigurojnë kujdesin për shëndetin e zemrës suaj. Spitali Amerikan, së bashku përqafojmë jetën. Mbledh kapak, kapak dhe bëhu një nga fituesit e pushimeve për 5 shifte në Antalya, 5 shifte në Stambol, 6 shifte në Kapadokia, 3 shifte në Dubai dhe 1 shift në Adam and Eve, Antalya. Për të bërë pjesë e lojës, mbledh nga 2 kapak prej secilës ngjyrë. Futin zarf të bardh, shkruani emrin, mbiemrin dhe numrin e telefonit. Zarfin dërgojeni përmes postës në adresën Ujrugove, Shkabaj, Obiliq 15.1. Tërheqja e zarfëve fituese bëhet në 7 korrik në emisionin Ora e Pasdites në Klan Kosova. Ka vite që e mballafaquar me problemin e akneve, skuqjeve, rrudhave dhe njollave në lëkurën time. Në qendrën dermatologjike Estetika, së pari shërova aknet, regjenerova lëkurën përmes pilingut kemikal, pastaj menjanova njollat dhe ngushtova poret. Largova kapilarët tërsisht me elektrokauter. Përmes mezoterapisë fillimisht reduktova rrudhat dhe ktheva shkëlqimin e lëkurës. Parandalova rënjen e flokëve dhe rrita densitetin e tyre. Qendra dermatologjike Estetika, bukurie e shëndetshme. Charlie, për të gjithë ata që duan më shumë për këtë sezon, Charlie sjell koleksionin e ri pranverë 2017. Dhuroni lumturi vetes me blerjen e koleksionit e ri. Kombinime pafund ngjyrash dhe modelesh për të gjitha shijet dhe moshat. Mirpresim në Charlie në katën e parë në Grand Store. Charlie, për të gjithë. Hajde! Hajde! Dandal! Hajde! Shmojt! Djo, pak, ka dal, më sugut, nise me nol, se ma ongre zemnëm. Nale, mëre, nale, nale. As mos i nal, e as mos prit, mbushe ke pekun spit. Vetëm me 19, 20 dhe 21 maj, deri në 60% zbritje. Rej vetëm 19 kg, su gjok shtëpjak, 2,79 kg, kop shpule 1,59 kg, shmang vetëm 75 cent, sheqer 5 kg, 3,29 kg, speci ku që pluat 500 gram, 1,65 kg, gjok pjeshke vetëm 29 cent, uj mineral vetëm 99 cent, kompleti, pje energjike vetëm 69 cent, detër gjem për obat 6 kg, plus butës 1 litr gratis, 5,79 kg, pas për dhëm vetëm 89 cent, jetër tualetit 10 cob, vetëm 89 cent, pedim për fëmi 6,99 €. Krejt, po e mbushin gëpekun në Viva Fresh Store. Është rrëfimi për shijen dhe kënaqësinë e tërësishme me ushqim, ku receta unike zvicerane paraqet sinonim për cilësi të dëshmuar, ku të gjithë përbërësit janë të përzgjedhur dhe janë të përzier, me vëmendje deri në përsosmëri, sepse vetëm në atë mënyrë e mira mund të bëhet edhe më e mirë, mesatarja superiore, ndërsa e shijshmja edhe më e shijshme. Tomi majonez, ne të shijshmen e kuptojmë me seriozitet. Nisë me nol, se ma ongre zemnëm. Nale, mëre! Nale! Nale! As mos i nal, e as mos prit, mbushe gëpekun spit. Vetëm me 19, 20 dhe 21 maj, deri në 60% zbritje. Bukserisa për meshkuj vetëm 99 cent. Prek për femra duke filluar nga 79 cent. Majica big size për femra 50% zbritje 2,99 €. Majica për femra 1,99 €. Majica për meshkuj 3,99 €. Majica për vajza 50% zbritje 1,99 €. Trenirka të poshme për djem 4,99 €. Trenirka të poshme për meshkuj 3,99 €. Rypa për meshkuj 1,99 €. Këpuc për djem 2,99 €. Për vajzat, 3,99 €.
Hei, për pushin e pekun në Viva Fresh Store. Prince, i vetëmi. Trenë një të inspiran. Përshëndetje shikues të Klan Kosovës. Drejtori i Reinvestit Lumnir Abdigjiku nga dje është pjesë e lidhjes demokratike të Kosovës. Për detajet e tjera, kronika në vazhdim. Me vetur zyrtare, i përcjellur fort kryeministri në detyri Isa Mustafa doli në mëngjesin e seancës për të marrë me çështjet e partisë së tij. Nëse linë e lidhjes demokratike të Kosovës, ky do të bëjë publik adhirimin më të përfolur për në këtë subjekt politik. Bëhet fjalë për profesorin ekonomist Lumnir Abdigjiku, të cilit Mustafa kujdeset i bëj vend të mirë para kamerave. Dhe më pas nis me lëvdatat për të. Njëri cili publikisht ka mbrojt një vit caktuar të konceptit zhvillimit ekonomik të vendit që përputhet plotësisht me atë çfarë ne po mundohemi ta krijojmë si strategji dhe si koncept zhvillimor. I posardhëri në LDK tha se ka disa arsye pse hyri politikës. Me angazhimin për një shtet për tri të trejat që gjejnë vende pune, kanë përkujdes shëndetësor, kanë nivel të edukimit mirëfillt, jam i lumtur që kemi gjetë një marrëveshje të tillë. Por a shtyri diçka e veçantë Abdigjikun që të marrë këtë vendim? Çfarë ka qenë çmimi që keni ardhur edhe këtë? Besoj që në LDK nuk flitet për çmime dhe të da dëshmoj me kohë që s'bët fjallë për çmime, bët thjesht për një rrëkëtim të rritë për bashkë me interesat të përbashkëta. Në ndërkoshe i filet dhe kësë usqarua edhe për mundësin e bashkëpunimit me vendvendosjen. Thot se kjo mund të ndodhë tek pas zgjedhjeve të 11 qershorit. Ndjetën proceset hapura në cilat ne mund të diskutojme vetë vendosin mirë, po tani në këtë proces ne kemi koalicionin e prezentuar dhe do të punojmë brenda këtij koalicioni. Pas kësaj Mustafa u aktheu në kësi mënyrë atyre që thonë se kandidati i koalicionit për kryeministër të koalicionit PDK AK Nisma Ramusharadinaj është më i denjë për këtë post se sa i përzgjedhuri i LDK-s AKR ose alternativës Abdulla Hoti. Mund të shë rëdoj një më akademiki. Unë sot po flasë për vërtet për Zotin Hoti, që në njëfë shumë mirë, sepse gjatë kam punuar me te. Dhe unë jem shumë bindur që është kandidatin bëj mirë për kryeministë. Kryetari i Aleancës Kosova Rebe Gjat Pacolli ka konfirmuar djadërimin e Labinot Demit Murtezit dhe Amir Ahmetit në këtë subjekt politik. Pacolli, i cili koalicioni me LDK-n dhe AKR-n po e quan koalicion të shpresës, thot se të dalin fitues në zgjedhjet e ardhshme. Amir Ahmeti dhe Labinot Demi kanë qenë deputet të Partisë së Drejtësisë, por që të dy kanë braktisur këtë subjekt politik për shkak të siç kanë thënë ata në komunikimin e ultë brenda partisë së tyre. Adherimi pati edhe në levizjen në vetëvendosje, për shkuarin e Adem Mikollocit në këtë parti, njoftoi sekretari organizativ Dardan Mulliçaj, i cili tha se aktori i madh njihet për konsistencën e tij politike prej kur ishte deputet i kuvendit që shpalli deklaratën kushtetuese të dy korrikut. Edhe kryetari i Këshillit për mbrojtjen e të drejtave e të veteranëve Xhevdet Çeriçi ka adheruar dje në vetëvendosje dhe tani ai është futur në listën zgjedhore të VV-s. Pas Mikollovcit të Çeriçit në vetëvendosje ka adheruar edhe ish deputeti i kuvendit Kosovës Driton Tali dhe asambleisti i Drenasit Xhavit Drenori. Me lajme dhe zhvillimet e tjera bashk pas 30 minutave. Faleminderit shumë Florenta për këto lajme. Tash na e fillojmë më një herë me pjesën e tretë të emisionit ton. Kësaj pjese ja nisim me Bienalen e Venedikut. Është kjo storia e tretë me radhë të cilën Angeli na sjell në studio, pra në emisionin e mëngjesit në orën 7. E më pas, këtu nëse vjen vërtet ende Skambri, e kemi mysafir Albert Hetën, do të na flasë për një ngjarje në qendrën stacion.
pra një kuratore shumë e njohur japoneze, Mami Kataoka, do të prezentojnë në qendrën për art bashkëkohor në Prishtinë në stacion për shumë edhe pamjen e saj këtu. Po tash është koha për Angelin. Angel Berisha do të na flet për artistët shqiptar në Bienalen e Venedikut. Mirë, kemi fol herën e parë, kur erdhe folëm për Sisley Gjofën dhe pavilionin e Kosovës në Bienale. Pastaj folëm edhe për pavilionin fitus të Gjermanisë atje. Tash do t'i përmbledhim gjithë shqiptarët në Bienale. Ka shumë artistë mirë shqiptarë, për Bienë është... Së pari fillojmë me Dirame, ka qenë në pavilion, në pjesën kryesore të Bienale, që është Gjardini. Në ekspozitën Viva Arte Viva, tash duhet me piu kallëzaj diçka. Dallojnë, në Bienale në Vedikut janë dy gjarje të mdoja ndodhin. Është ekspozita që është qytë Viva Arte Viva, që është me artist tëftum. Edhe i kemi pavilionet komptare. Për bjenë, kësë Sisley Gjava, po, që ashtu, Sisley Gjava që ka bërë, për ndryshe prej kësaj që ka bërë në këtë rast Edi Rama, Petrit Haliraj dhe Andri Sala. Edhe në fund e kemi edhe pavilionin shqiptar, që është një artist shumë i mirë nga Shqipëria, Leonard Qilafi, po tash të kuptohet, kemi disa artiste, nuk i mujtë se cilët mi jepë kështu kohë dedikume, e ju mundu pak, ka pak me bu një farë përmlidhe. Kështu që... A për të më lekësit? Storina? Po, pati. Po, më reshojme njerë. Hajde. Venediku. Qendër e historisë, trashëgimisë dhe kulturës. Që nga viti 1895, organizon ngjarjen më të rëndësishme të artit bashkëkohor në botë. A këtë vit, po mbahet edicioni 57 i ekspozitës ndërkombëtare të Bienales së Venedikut. Bienalja ka dy hapsira, Gjardinin si pjesë kryesore dhe Arsenalën. E kësaj radhe, ekspozita quhet Viva Arte Viva dhe i dedikohet artistëve, ku 5 prej tyre janë shqiptarë. Hapsirat e ekspozitës Viva Arte Viva. E për dallim prej pavilioneve kombëtare, kjo ekspozitë funksionon me artistë të ftuar, të cilën njëri prej tyre është edhe Edi Rama. Në pjesën kryesore shihet një mur i dedikuar kryeministrit shqiptar, ku paraqiten vizatime të cilat ai i realizon gjatë mbledhjeve parlamentare ose në zyrën e tij. Punime shumë gjyshe të cilat fshehin vendime, ligje apo edhe informata të zakonshme, e cilat ngjallin kurrështje të publiku. Të kalojmë tek Arsenale. Thank you.
Njëri nga artistët më të spikatur ishte artisti kosovar Petrit Halilaj. Muna me thonë që jam tepër i lumtur që edhe pse është shumë intime kjo punë orë këtë. E kjo punë është e bone me qëllyma edhe tepiha që paka shumë janë t'lidhën me qka ka sot në Muzeun Etnologjik, si piknisje, se në sot në Muzeun Etnologjik na e prezentuena një kulturë të shumicës që jetojnë në Kosovë, po sigurisht e ka nga qitë jashtë një koleksion për 2000 ma shumë shpesve, koshve, insekteve, që e kanë të regu faunën tonë të rajonës të Kosovës, me cilën tonë këshu mujtë më prezentu edhe më identifiku. E normal, kuptohet që mas lufte kena pas edhe kena nevoj për me kriju një identitet të ri edhe me ditë kush jena na, po kjo identitet të ri, qka nëse kjo identitet të ri i len anash te për sene, që janë të nevojshme me konë pjesë e shoqënis, edhe duhet me konë, edhe qka nëse une e zbuloj që qysh na si kolektiv, si qeveri, kena vendos me mshef një muze, na është në familje ose në person, në individ, vendosëm me mshef kush na jena. Edhe që kjo ndelive mes personales edhe kolektives, do më thonë që përmes një koleksioni me flutra, e këmë zbulu mshefin e një muzeo edhe mshefin kush jam une. Flutrat e natës vërejeshen në të gjitha hapsirat ekspozuese. Petriti kryon ndërlidhje në mes historisë të Kosovës dhe fëmijërisë të tij në fshat. E këtu, të e bëhat flutrën e parë me nanën, e kum pa që ekziston, është momentin në Kosovë që jo veç minoritet ose gejt, ose, po është një moment që jena në tranzicion përgjithshëm edhe nona është në moment kur pas një kohë shumë gjatë edhe të ka ardhur një familje patriarkale edhe që s'ka kur gjithë keqë, do me tonë kena jenë arritë 5.000, është familje që me në dispres gjithë më këthy dhe kena një familje perfekte, po qka nëse nona do me konë një grue panvarne edhe qka nëse këtë që kjo dëshira për jetën edhe për me gjithë se cili njën e tjetërin, e vërtet, bjen ka edhe frikë edhe bjen rrezik që mu ndryshu familja, ose po qa bjen është edhe bjen jetë, bjen shpresë, bjen mundësi të reja, kështu që kjo punë këtu është një farë feste mes me edhe bisede mes me edhe nonës, edhe një farë shkembimi kush na jena edhe qka edhe për qështë me konë për jetën dhe për dashni edhe për të ardhën pak a shumë. Me këtë ekspozit, artisti fitoj një qmim për intervenimin kreativ në hapsirat e objektit. Pak më poshtë, gjendej edhe puna e Andris Alës, i cili u prezentua me veprën All of a Tremble. Një printuese e letrave të murit e shëndruar në instrument, imazhi i transformuar në melodi. Salja, vitin e kaluar, kishte një ndër ekspozitat më të rëndësishme, atë në New York. Për dallim prej këtyre artistëve që ishin tëftuar, Pavioni Shqiptar prezentoj me artistin Leonard Qylafi.
Ekspozita titullohet e përkthyer në Shqip, ndodhi në kohën e tashme dhe është një kërkim mbi natyrën e memorisë ose të kujtesës. Në përbërje ka disa element, ka piktura, ka video, ka dhe artefakte në formën e revistave dhe librave. Të gjitha këto janë parë si një strukturë e ndërtuar, rrotull idesë të kujtesës dhe interpretimit të memorjes. Në mes revistave 30 vjeqare dhe pikturave të realizuara nga fotografitë artistëve në protestën e vitit 2011 në Tiranë, kanë analogji, ku potencohet kujtesa personale dhe ajo kolektive. Në pjesën këte është një seri pikturash që unë e kam filluar në 2014 dhe titullohet Imazhëri, e cila bën një kërkim mbi imazhet që vinë nga revistat e botuara në Shqipëri dhe të viteve 80, të Shqipëria e re ka qenë ajo, po ka qenë e botuar në anglisht, New Albania, në italisht, La Nova Albania, edhe në frëngjisht, në Mosgaboj. Ky ka qenë një projekt që kam filluar në 2014 dhe jam marrë pak e shumë me kërkimin e natyrës të imazheve që kanë këto revista, duke i reinterpretuar ato në përmjet procesit të pikturimit. Ajo që më ka interesua, që ka qenë dhe piklisi, ka qenë gjithmonë ai statusi i imazhit, ose se si memoria dhe koha i transformojnë gjërat. Ndërsa Kosova u prezentua nga artisti kosovar Sisley Gjafa, me ekspozitën Lost and Found, e cila i dedikohet personave të zhdukur gjatë luftës, duke potencuar ata që ende nuk janë gjetur. Kjo udhëtim u mundësua nga Hotel Emerald dhe Ministria e Punëve të Jashtme. Ku janë një përfaqësim i mirë, në vërtet, dy kosovar, tre të Shqipnisë. Jetoj. A mundet a merret si Shqipnisë, si Francës, a po si Shqipnisë e konsiderojmë këtë. Po të thjesht na merr mend anime, pas ashtu po. Po çka dishta më përmend tjetër është se puna e Petritit Halile, nuk ka qenë ajo krejt, për shkak se s'kemi shumë krejt me xhiru, kjo pjesa pi bën ç'kjo ç'ke me flutrat e natës, kjo është pjesa pi bën si kryesore, po e ka edhe tjetrën që është në xhardini, që ka qenë një nga prisalleve ku jo më shumë lidhje, më shumë gjëra pi bën është ndër alfabetin. Pi bën alfabeti është i printuar në të gjitha muret, këtë konstant e bën lidhje ndërmes punës së tij që ishte në Arsenale dhe asaj. Po, kuptohet që mundër me i me lezu pak revista, gjana ndryshme, dhe ka shkrime për to. Kështu që konceptualisht është... Këtë i ka pëtu edhe një qmim special. Po, e përmendu më special mention. Që është shumë rëndësishme. Falemderit shumë, Angel, dhe shim. Për zënimin bukë në shënime pas gjusë more, po më vjen shumë mirë që pjesa e tretë emisionit ton është krejtësisht i dedikuat artit. Edhe për atë arsye kemi këtu edhe Albert Hetën nga qendra për e artit bashkohor stacion në Prishtinë, të flasim për një ngjarje që mbahet sonte. Vazhdojmë me art bashkohor, edhe mundem me thonë konnichiwa, sot. Masi e kem një japoneze, konnichiwa, e kem një japoneze sot në qendrën e artit bashkohor, stacion në Prishtinë, këtu e kem edhe Albertin. Sonte ja fillon në ora 8, një ligjerat e një... e lexova biografinë e kësaj, e Mami Kataukës, që do të prezentoj sot, ishte shumë e qartë, që thojmë na. Mëngjes, kërë. Mëngjes. Po, prezentimi Mami Kataoka
Që më thonë, mami është kuratore, kryesore e Mori Art Museum, me tregu pakës pse është rëndësishme. Përveç kësaj, tash Mori Art Museum vlen një prej institucioneve, si më thonë, ma të përparu me mënyrën edhe qysh i trajton temat atje, po dhe që ka një pozitë rëndësishme ndërkombëtare. Kjo është në Tokio? Në Tokio. Interesant është me përmend gjithashtu që mami është kuratoria kryesore e një institucioni privat. Dhe me thonë, Mori Art Museum është i kryun prej një biznesi, nuk është një institucion publik. Okay. Me të regu. Për shembull, se i këqyrin disa prej historieve, është i vendosur në një rokaqiell. Dhe me thonë, rokaqielli i ndërtum prej këti biznesi. Që njëjt ka qenë interesant për mu me pa, kur kom qenë atje. Të njëjtën kohë, mami është, mami Kataoka është, se kur bëtham mami, mami. Mami Rovi. është... Së është mami, është mami. Drejtoresha artistike Bienalit të Sydney, që marrë në vitin 2018. Kjo është ndër Bienalit të rëndësishme të asaj pjese dë botës. Hemisferës i botës. Edhe për neve është me rëndësi, me mujtë me pru në Prishtinë, edhe për me tregu praktikën e saj, edhe që ka ndodhë në atë pjesë botës, se tash jemi relativisht ljarë, dhe me thonë shumë pak informata marim, shumë pak na bjen me shku atje të njëjtën kohë, po edhe me kriju mundësi për këtë skenë të vogël të artit me mujtë me komuniku me këta kurator, me këto zhvillime, se edhe vizita është pjesë hulumtimit të përgjithshëm që e bën ajo, jo vetëm për Mori Art Museum, por edhe për Bienalin e Sydney-t. Do të thonë, kjo pas ka qenë më herë të përshoj edhe kuratore kryesore në galerinë e operas të qytetit të Tokios, pastaj edhe në galerinë Hayward në Londër, do të thonë shumë përvojë, nga e cila mund të përfitojnë shumë artista kosovar, apo? Po, tash potencialisht, po kjo është edhe qëllimi i programit tonë. Në më thonë, me tentu me pru përmbajtje këtu, përmbajtjen tonë me mujtë me komuniku me vendet tjera. Praktika e saj edhe pozita e saj në skenën ndërkombëtare, mundet me u tregu edhe për faktin që është antare bordit, që një kohë antare bordit e CIMAM. CIMAM është nën komiteti ICOMIT, i cili mbledh profesionistë të muzeve, në më thonë, udhëhecës të muzeve të koleksioneve të rëndësishme të botës. Edhe është me rëndësi që është këtu, dhe me thonë, na jemi marveshtë të kur kam qenë atë jenë vizit, që të aranzhojmë diqyshin kuadrë të, si me thonë, të lumtimeve të saj që i bënë zakonisht këtë pjesë të Evropës të vi për e të pare në Kosovë. Kjo është me rëndësi, dhe me thonë, për artista tonë që nëse kanë ndër një ambicje me marë pjesë dhe në Bienalet të Sydney, që nështë edhe me vendosë kontakte me mamin më njëftunë. Po, si do që tjetë, me thonë, me rëndësi është me... Po, natyrisht, me thonë, edhe pa e pasë që të kontakte në drejtë për drejtë në ere, edhe nuk ndodhin gjanat, po jo do më zdo që do herë ndodhë, që ka me një kontakte drejtë për drejtë. Po, duhet mja bojë zmitin. Po, është me rëndësi me pa prezentimin, me pa nëse puna jote lidhët me praktikat e saj kuratoriale. Do tjetë ma shumë prezentimi saj, apo si pyetje përgjigje, apo dyjat? Do tjetë prezentim, po do të ketë edhe sesion pyetje përgjigje në fund të prezentimit. Ma ndej kemi me pas një kodë shkurt mas prezentimit, për e mujtë me bashkë bisedu, në një koktej që organizohet mas prezentimit. Prezentimi ma atë sonë të nora 8 në klubin e boksit në Prishtinë. Është pjesë e programit, ne kemi projektu që është në fillim të vitit, nuk kemi mujtë me caktu konkretisht datën e sakt kur ndodhë përshka këtu thimeve të shumëta. Jemi të lumtur që është të ndodhë në këtë kohë, dhe me thonë edhe mas Bienalit të Venedikut, mas zhvillimeve. Sa është hekri në zetë, masi jemi dëshyshë dhe sigurisht artistat janë shumë entuziast për me kriju dhe për me marë pjesë. Edhe një gjarë është me rëndësisë, tash pëvrenë jo veç në këto ngjarje, dhe më thonë kjo prerja shpesher me thikë e këtyne shprejeve artistike, dhe më thonë është film, është video, është pikturë, shpesh herë është të ushdu krejtësisht, dhe me thonë edhe njerës që punojnë në film, njerës që punojnë në, si me thonë, shprej tjera artistike, për ta po kryot hapsin
që të kenë, si më thonë, prezencë dhe ngjarje të artit bashkëkor, që zakonisht përpara kanë qenë shumë ashpër të ndarë me njëra prej tjetrit, domethënë. Po. Edhe kjo shumë është ftesë edhe për njerëz të tjerë që krijojnë, si për shembull, Tena Filmi i shkurtë ka një farë prezencë pakës më të mirë, domethënë ka pas zhvillime interesante. Domethënë prezantime të tilla duhen gjithë me provim ndjekse. Mandej këto informata që shërbejnë në përgjithësi për gjithçka. Po. Asnjëherë nuk është keq me pas sa më shumë informata. Po, minë që pëndodhin gjitha këto se njerëz që janë di keq me këtë kufizim, dhe më thonë i thotë dikush, jo, kjo është ç'është film, kjo është dokumentar, kjo nuk është film, kjo është art, kjo është instalacion. Mirë që po zhduken këto kufi dhe njerëz po mundën me shpreh veten me mënyra të ndryshme, mjeti nuk është shumë rëndësi, po. Jo, as pak, po do të thonë. Po dhe këto janë, si më thonë, shpesh herë janë shfrytzuar për me kufizuar njerëz, do të thonë, mos më shumë ti më pas çasin në një fushë caktuar edhe nëse po t'i vrem, për shemull, na njëjtë e bojmë edhe për shkollë verore, nuk ekziston për shemull, një kufizim i studimeve para prake, pi vrem edhe njerëz që kanë apliku, kanë studiu krejt diçka tjetër, se ti fillimisht kur shkon në shkollë, mos me qelë tash temën, jo çdo herë je, si me thonë, e din për një me për çka je në atë kohë, kur je aq i ri, tash ka kriju së të rëndësishëm që kanë studiu, si me thonë, fizikë nukleare, e që sot janë shumë të rëndësishëm skenë ndërkombëtare. Edhe kjo është mirë, do me thonë, për me hapë mundësi të, si me thonë, të shprehjes kreative, të pa kufizuar. Do nuk është të thonë me kry, do me thonë, fakultet të artë, ose akademi të artë, veç që me mujtë me pas diçka që ka mund është me thonë me artë. Ose anasjeltas, po. Ose anasjeltas, normalisht. Falënderit shumë, Albert, që ishme ne pra sonte në qendrën stacion, te klubi boksit në Prishtinë, në ora 8, ja fillon prezentimi i Mami Kataokës, qendrën stacion, qendrën e artit bashkëkor në Prishtinë, e tash është koha për parashikimin e motit. Dita juaj, në ora 16, do të ndiqni emisionin për të rinj Hey WhatsApp. Ndërsa termini 17:30 rezervohet për Info Magazin. Kjo është dita juaj me Klan Kosova. Qëndroni me ne. Edhe kohë tash për parashikimin e motit, të shohim shpejt çfarë moti mban sot në tërë territorin e Kosovës. O mirë. A krina me çka? Okej, shumë mirë. Atë sot mbi vendin tonë pra pritet të mbajë mot kryesisht i kthjellët me intervale kohore me diell gjatë gjithë ditës. Temperatura më të ulët në mëngjes po e shënon Gjilani me 5 gradë Celsius dhe po vazhdon deri në 6 gradë në kryeqytet, ndërkaq nga pasdita temperaturat maksimale do të arrijnë nga 22 gradë pothuajse në shumicën e vendeve. Gjakova, siç dhe herë tjetër edhe për sot, është vendi më i ngrohtë me 25 gradë Celsius. A ke shpejt kik? Shumë shpejt. E ta shkojmë shumë shpejt dhe do reklama i shojmë për krasit e emisionit tonë. Pas pak o më sot. Pje edhe të në Friends Quick. Super ofert me produkte kuzhine, blej një merë një gratis. En qelqi 4 këndore për pjekje 12 cm, 1 plus 1 gratis. Set pjata shbon qajna 84 pjeshe me 20% zbritje. En qelqi për salat me dizajnet të ndryshme, 1 plus 1 gratis. Set gota 17 pjeshe në 3 malsi, 1 plus 1 gratis. Set gota shbon qajna 61 pjeshe me 20% zbritje. Komodita Home. Shumi Family, shjetë e reja dizajneri. AFM. Koleksionet e reja dhe me plot shije. Të përfaqësuara nga dizajnet moderne dhe të gërshetuara me elegancë nga AFM. AFM. Përfaqësues për Kosovë, Vahidi Tekstil. Në Jysk, filloj oferta skandinave, me zbritje, fantastike! Shpleto fletushkën më të re, në Jysk, vizkësë.com, apo në facebook.com/jyskësë. Kemi ofertë të mirë për ju. Shihemi në Jysk.
Kur për herë të parë do ta shikoni me plot dashuri dhe butësisht ta mbani në përqafim të ngrohtë. Kur tërësisht do t'i përkushtoheni. Kur hulumtoni së bashku, qeshni së bashku, zbuloni dhe gëzoheni. Kur do ta përqafoni fort, atëherë dini se çdo herë ja dëshironi vetëm më të mirën. Njësoj si ne, sepse në mënyrë të dedikuar kujdesemi për traditën më shumë se 40 vite. Frutek, që të vegjlit të rriten të mëdhenj. Charlie, për të gjithë ata që duan më shumë për këtë sezon, Charlie sjell koleksionin e ri Pranverë Verë 2017. Dhuroni lumturi vetes me blerje në koleksionin e ri. Kombinime pa fund, ngjyrash dhe modelesh për të gjitha shijet dhe moshat. Mirëpresim në Charlie në katën e parë në Grand Store. Charlie, për të gjithë. Nisë me nol, se ma hongre zemën. Nale, mëre! Nale! Nale! As mos e nalë, e as mos prit, mboshe gebekun spic. Vetëm me 19, 20 dhe 22 maj, deri në 60% zbritje. Kota për në 6 sum, 60% zbritje 1,99 €. Set pjata 17,5, bi 50% zbritje 9,50 €. Set të njërë 6,5, 7,59 €. Tigan 3,5, 7,99 €. Kurse 5,5 €. Kudis tavolinje 1,40 €. Tavolin set 4,5, 179 €. Kurse 270 €. Qa, 3,19 €. Tepi për dhomë 17,99 €. Kurse 17,10 €. Tepi për banjo 2,5, 6,75 €. Kontenjer për beturina 16,90 €. Qoker me kovë 8,29 €. Lullet 2,89 €. Vazë në shartinjere vetëm 59 €. Saksi për lullet 75 €. Qatër kopshti 29 €. Kurse 50 €. Pekun në Viva Fresh Store. Do you have a marker? Kesh i vogël dhe urrita, përfitova nga depozitat. Di të kursej dhe të afatizoj, çdo vit më shumë të përfitoj. Kurseni në bankën e vendit dhe përfitoni deri në 3% nga depozitat. Çdo vit që kalon, përfitoni më shumë. BPB, banka e vendit tënd. Hajde! Hajde! Kadal! Hajde! Shmojt! Jo, pak, kadal! Mësu gutë! Nisë me nolë, se ma hongre zemën. Nale, mëre! Nale! Nale! As mos e nalë, e as mos prit, mboshe gebekun spic. Vetëm me 19, 20 dhe 22 maj, deri në 60% zbritje. Dakle rej vetëm 19 cent kilogrami. Su gjok shtëpjak, 2,79 kilogramin. Kovç pullet 1,59 kilogramin. Shmang vetëm 75 cent. Sheqer 5 kilogram, 3,29 €. Speci ku që pluat 500 gram, 1,65 €. Gjok pjeshke vetëm 29 cent. Uj mineral vetëm 99 cent kompleti. Pije energjike vetëm 69 cent. Të gjemë përoba 6 kg, plus butës 1 litr gratis, 5,79 €. Pas përdhëm vetëm 89 cent. Tjetë tualetit, tjetë co, vetëm 89 cent. Pedim për fëmi, 6,99 €. Krejt për embushin gëpikun në Viva Fresh Store. Super ofert me produkte kushine blej një merr një gratis. Set gotash 18 pjesëshe në 3 mafsi. Set gotash bon china 61 pjesëshe me 20% zbritje. Komodita Home. Përshëndetje shikues të Klan Kosovës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve deri dje në orën 13 ka pranuar 2000 aplikime nga diaspora për votim. Sipas Senis Halimit, kryeshefi i sekretariatit të KQZ-s,
1344 aplikimi janë aprovuar, një aplikues është refuzuar. Në mbledhjen e këtij institucioni u bë ditur se afati i fundit për aplikim të votuesve nga diaspora është 22 maj deri në orën 24, kurse Adnan Rustemi, antar i KÇZ-s nga radha të vetëvendosjes, ka pyetur nëse KÇZ-ja ka bërë ndonjë promovim për votimin e votuesve të diasporës. Rustemi ka vazhduar duke thënë se flet votimet janë të sigurta, janë në kuadër të rregullave kushtetuese. Ajo që e veçon flet votimin është emblema Republikës së Kosovës. Ky dizajn edhe është votuar nga antarët e KÇZ-s. E ndërkohë, demokracia në veprim ka nisur dje fushat të vendisimit për të rinjet që do të votojnë në zgjedhjet të 11 qershorit. Ata po i inkurajojnë votuesit të rinj që të mos votojnë të korruptuarit. Ai patët mend të në kokat herë kur i çu durt. Në këtë sallë, mund të ketë deputet që bën zhurmë e shfaqin mos pajtime me njëri tjetrin, por jo edhe të korruptuar. Kaj çfarë duhet bërë për të mos i patur të tillë në parlament, është që ata të mos votohen më 11 qershor. Ignorimin e atyre që kanë precedent penal, po e kërkon koalicioni i organizatave jo qeveritare, demokracia në veprim. Për këtë qëllim, është filluar edhe një fushat vedisuse. Kemi fillu fushatën Asun, ku dhe tot bëjmë apel të qytetarët dhe kemi përqëllim ngritjen e vetisë qytetarëve për të mos i votuar kandidatët e korruptuar. Drejtuesit e këtij koalicioni po thonë që angazhimi për këtë gjë do të jetë intensiv ditën e votimit, kur edhe do të vëzhgohen zgjedhjet. Gjatë këtij procesi ne tani jemi të interesuar të kemi 2700 vëzhgues, do të thotë me hapjen e vendeve të reja të vend votimeve të KÇZ-s. Demokracia në veprim paralajmëroi se ka zgjeruar aktivitetin e saj, pasi që do të monitorojë edhe transmetimet dhe raportime mediale gjatë fushatës. Do të kemë rreth 70 vëzhgues afat gjatë, që do të monitorojnë kampanja zgjedhore, fushata zgjedhore, edhe do të kemë disa monitorues që do të jenë pjesë e monitorimit të mediave, të shkruara dhe elektronike, që do të shohim se sa dhe si do të qasen fushata zgjedhore dhe trajtimit të drejtë subjekte politike. Kryeziu po ashtu njoftoi se ky bashkim organizatash në funksion të raportimeve të shkeljeve zgjedhore do të angazhojë më 11 qershor 100 persona që do të punojnë në qendrën e thirrjeve. Me lajme dhe zhvillime të tjera në orën 19:00. E tash edhe koha për bllokun e shënimeve, pjesën tonë të fundit. Kësaj pjesë ja fillojmë me showbiz. Do ta shohim jetën luksuze të Johnny Depp. Dikush i thot edhe Johnny Deep, po e ka emrin Johnny Depp. Pasi është me një E. E më pas vazhdojmë me festivalin e muraleve në Ferizaj. Ferizajin lirisht mund ta quajmë edhe qytet të muraleve pas sipas muralit të njoftun, pra që është te hotel Luboteni. E më pas do të shohim se çka na pret sa i përket ngjarjeve kulturore në Kosovë në tan rubrikën tonë të përjavshme Weekend, fundjava në Kosovë pra. Pas fundjavës në Kosovë, këtu na kthehet edhe Angeli edhe me një story nga Bienalja e Venediku do të na prezantoj të gjithë artistët shqiptarë. Atje që janë gjithsej 5 artist shqiptar, 2 nga Kosova dhe 3 nga Shqipëria. E ta shikues të dashtun e të ndërum të Klan Kosovës edhe të orës 7, edhe koha për blokun e shënimeve. Të bloku shënime dhe kemë folë për Johnny Deep, jo për Johnny Depp. Jetë luksoze, a? Jetë luksoze. Pa e kur i ki 400 milion, që me bo tjetër. 400 milion, e pritet shumë shpejt mi urit këtë bugjet, sepse të ma 25 maj, do të japit premiera e filmit më të ri, Piratët e Karaibeve, është seria e 5 e filmit i cili ka sjell edhe aktorit Johnny Depp më shumë të
fitime, sepse është njëri prej filmave që gjithmonë debuton me fitime rekord. Po, tash ka ka pas Johnny Depp, janë disa probleme me menaxherët e ti financiar, cilët i ka akuzu për keq përdorim të pasurisë së tij, e në anën tjetër ata tash si hakmarrës kanë pasur çka më bëu tjetër, kanë treguar që ky po bën një jetë shumë luksoze. Mirë, po nuk ka asnjë bazë që më kundërtu sepse janë parët e tij dhe është në rregull, mundet më bëj çka do. Po, për çka apo atë fjalë? Mirë, ka bëu hakmarrë dhe Serihana që e ka bëu atë këngën Bitch Better Have My Money, atë e ka bëu për kontabilistën e vet. Po, ta shohim historinë për Johnny Deppin. Është ndër aktorët më të paguar në Hollywood. Johnny Depp ka një pasuri prej 400 milion dollarësh, gjë që ka ndikuar që ai të bëjë një jetë vërtet ekstravagante. Buxheti i tij mesatar që shpenzon vetëm për një muaj, tejkalon vlerën 2 milion dollarë. E këtë e kam për të ditur ish menaxherët e tij, të cilët aktori i akuzoi se e kishin keqpërdorur pozitën e tyre. Depp i ka akuzuar ata në dhjetor të vitit 2016 për keq menaxhim, mos pagim të tatimeve, se kam bërë huazime të pa autorizuara dhe kam bërë mbi pagesa për sigurim dhe shërbimet e tjera që i kanë kushtuar 10 miliona dolar duke i shkaktuar të ljashe financiare. Me këtë rast, ai ka kërkuar të mshpërblim prej 25 milion eurosh. Dhe në kuadër të kundër akuzës, menaxherët e tij kanë përmendur mënyrat ekstravagante të jetës së aktorit që i kanë kushtuar shumë shtrej. Ata kanë bërë të ditur se Johnny Depp ka shpenzuar mbi 75 milion euro për të siguruar, renovuar dhe furnizuar 14 rezidencat e tij anikën votës. Poseton 45 vetura luksoze, 70 gitara të shtrejta dhe ka një apetit të madh për verën. Të veçantë e ka edhe një fermë ku ai është në Kentucky, ndërsa të gjitha pronat e përmendura kanë staf të plot që paguhen për punët që i kryejnë. Duket shtëpi, po ai pas një 34-5 tesha në për tokë. Normal. Me marrën thunë to. Ta shket me kom i di çfarë xhemperi, çfarë tesha janë. Ishte prekim me kom, thonë, çu ko pas na këtë. Se e mësu ti prek kom. Në për tokë. Çe Pirates of the Caribbean është filmi me buxhet i madh, 300 diçka milionë ka pas. Shumë mirë. Ne bash shumë. Jemi pak vonë se kishim vazhdu me bomba apet dhe Pirates of the Caribbean, po sigurisht do të fitoj shumë, sigurisht të kalon edhe 1 miliardin, që japan shumë shpesh, pro Pirates of the Caribbean do të jetë premiera edhe në Kosovë, njëjtën ku si në Amerikë. E tash i kthejmë Kosovës dhe Ferizajt, që është qyteti muraleve, e këtë herë ka dhe festivalin e muraleve. Atje ka qenë Gazhiri për me pa se si kam punu kur ja ka fillu dhe kjo festival. Jo vetëm këtë herë, edhe vitin e kaluar ka qenë në pojnjeti festival, Mural Fest, është një festival i cili sjell bukurinë qytetin e Ferizajt, me gjithë se tani është ko zgjedhjeve, ko edhe e verës, ku bohen punime të vrashta, mund dhe me thonë, ata artist që po gjindën në qytetin e Ferizajt, po i mahnisin qytetart, edhe po i bojnë me i harru ato probleme, ato gropat mëdhaja që janë në për qytet, edhe po i zbukurojnë qytetin. Një farë forme, ajo, qëllimi i kësaj i këti festivali është që me ngrit vedien për ujtë të ambientit, po me gjithë ata jo po përcjellë mesajët ndryshme, si që është për shambull, një akullore që këshin bo të shkri bota, sikur së pëdime të shpegu mirë, këshu ma mirë, mund të me po në story, e shumë të pa të bo. Një fotografi sa një mi fjallë. Kohë e mirë me plot njerëz dhe gjallëri. Është festivali Mural Fest, ai i cili po e bën që Ferizaji të duket më ndryshe. Në këto skele të thjeshta janë artistët e festivalit, ata që për disa ditë do të zëvendësohen me punimet e tyre mjeshtrit e fasadës në qytet. Se vjetë është edicioni dytë, ku kriterin e parë në konkurs se patë
temën që ke për ruajtjen e ambientit, domethënë kundërndotjes së ambientit. Dhe sot është dita e parë e punës. Dje kishim hapjen dhe si ditë e parë e punës normal që ka vështirësitë e veta, sepse duhet të përgatitet muri, që të jetë një bazë që ndon fasadën nga ngjyra, që me pas qëndrueshmëri më gjatë. Qëllimi përveç se ta zbukurojmë ambientin, është çdo vit kemi mesazh, përcjellim mesazh. Shamos kur këtë vit që do të realizohen tre murale njëkohësisht me mesazhin për ruajtjen e ambientit. Përveç ngritjes së vedijes për mbrojtje të ambientit, ky festival po jep disa mesazhe të ndryshme, të paraqitura në formë pikture, por vërtet domethënëse. Këtu pas disa ditësh do të mund të shihni një akullore e cila simbolizon botën siç e shef artisti. Fotografimi sigurisht është një mural i thjeshtë, është një lloj ilustrimi ashtu. Mesazhi i tij është shumë i qartë, domethënë është një lloj kaushi i cili tregon shkrirjen e tokës. Pra e cila, kur e shikon, duket diçka e bukur, sigurisht, por kur e kupton që bota është te kaushi, që po shkrihet, kupton që jemi të shkrijë edhe ne. Në këtë qytet do të paraqiten gjithsej tre murale me përmasa të mëdha dhe në lokacione e forma të ndryshme. Festivali ka mbledhur 40 artistë vendor dhe ndërkombëtar. Grupet të ndara proporcionalisht me shumë dashuri e përkushtim kanë filluar përgatitjen e terrenit që të kryejnë punën e tyre. Një artist nga Kumanova ka vendosur që në shenjë proteste ndaj ndotjes së ambientit të vizatojë një peizazh për të kujtuar njerëzit të ruajnë ambientin. Ky është pak a shumë punimi se cili ka më punuar në këto mu vendosur. Do thotë, tash unë kam paraqitën dy plane. Plani i parë është thatësia, për shkak tema është mbrojtja e ambientit, një sensibilizim për mbrojtjen. Do thotë, pjesën e parë kam paraqitën në ndërtimin, banesa, dhe mbi banesa është si lloj shkretime. Do thotë që në largësi është e gjelbërta. Nëse zhvilluat kështu qyteti, mendoj që në të ardhmen nuk kemi me pas natyrë hiç. Do thonë pak a shumë kjo është gjithë përmbledhja e punimit apo idesit. Të kënaqur me këtë atraksion, po ndjen edhe Ferizajasit. Iniciativa shumë e mirë, por se cilë njëri. Vesh për mu shumë e mirë, po për tjerë do të më kone mirë, se kjo anë atyra gjithë mund i zbukurat në vendin, që do konë kua. Mendimi jam për këtë mural festën është një mendim shumë pozitiv. Mendoj se është një qëllim shumë i mirë për këtë gjë që e kanë bërë ata, sikur një organizëm shumë i mirë për qytetin tonë, për ambientin tonë, për diçka e mirë për dikon tjetër, ne inspirem shumë i mirë. Mendoj se duhet sa më shumë me zbukuru qytetin, pa shumë me mbrojt qytetin për me ushqy edhe synin e njerit. Ky është edicioni i dytë i këtij festivali që ka filluar me 17 dhe do zgjas deri më 23 maj. Këto ishin pra muralet që po krijon në Ferizaj. Murale po krijon edhe në Prishtinë, në rrugën B. Aty mund të shihni tash 300 e diçka metra do t'i mbushin murale atë murin anash rrugës, domethënë edhe në Prishtinë edhe në Ferizaj, po na vjen shumë mirë. Na vjen mirë gjithashtu që shumë shqiptar kanë prezantu ekspozitat e tyre, punimet e tyre në Bienalen e Venedikut. 5 shqiptar. Jo më ka dhu dhe që një atë të gajë më dorë. Që 2 herë ka full, që 3 herë ka full për Bienalen dhe për ishtë. E gjashta herë i vjen që thash. E gjashta herë që më fulla? Shumë, e rëmër i përthoni për bërë që shumë. Po, dhe aqë për të kursejmë, për të kursejmë. Hadë të shojmë storin për Bienalen dhe prezentimin e shqiptarve në Venedik. Venediku, qendër e historisë, trashëgimisë dhe kulturës. Që nga viti 1895, organizon ngjarjen më të rëndësishme të artit bashkëkohor në botë,
Këtë vit, përmbahet edicioni 57 i ekspozitës ndërkombëtare të Bienales së Venedikut. Bienalja ka dy hapësira, Gjardinin si pjesë kryesore dhe Arsenalën. E kësaj radhe, ekspozita quhet Viva Arte Viva dhe i dedikohet artistëve, ku 5 prej tyre janë shqiptarë. Jemi në një nga hapësirat e ekspozitës Viva Arte Viva. E për dallim prej pavilioneve kombëtare, kjo ekspozitë funksionon me artistë të ftuar, të cilën njëri prej tyre është edhe Edi Rama. Në pjesën kryesore shihet një mur i dedikuar kryeministrit shqiptar, ku paraqiten vizatimet të cilat ai i realizon gjatë mbledhjeve parlamentare ose në zyrën e tij. Punime shumë gjyshe të cilat fshehin vendime, ligje apo edhe informata të zakonshme, e cilat ngjallin kurrështje të publiku. Të kalojmë tek Arsenale. Njëri nga artistët më të spikatur ishte artisti kosovar Petrit Halilaj. Muna me thonë që jam tepër i lumtur që edhe pse është shumë intime, kjo punë ardhë këtu. E kjo punë është e bone me qëllyma edhe tepiha që paka shumë jenë të lidhën me qka ka sot në Muzeun Etnologjik, si piknisje, se në sot në Muzeun Etnologjik na e prezentuena një kulturë, të shumicës që jetojnë në Kosovë, po sigurisht e ka nga qitë jashtë një koleksion për 2000 e ma shumë shpesve, koshve, insekteve, që e kanë të regu faunën tonë të rajonësëve të Kosovës, me cilën tonë këshu mujtë më prezentu edhe më identifiku. E normal, kuptohet që mas lufte kena pas edhe kena nevoj për me kriju një identitet të ri edhe me ditë kush jena na, po kjo identitet të ri, shka nëse kjo identitet të ri i len anash te për sene, që janë të nevojshme me konë pjesë shoqënis, edhe duhet me konë, edhe shka nëse une e zbuloj që qysh na si kolektiv, si qeveri, kena vendos me mshef një muze, na është ta në familje ose në person, në individ, vendosëm me më shef kush na jena, edhe që kjo ndelive mes personales edhe kolektives, do më shonë që për mes një koleksionin me flutra, e këmë zbulu më shefin e një muzeo edhe më shefin kush jam one. Flutrat e natës vërejeshin në të gjitha hapsirat ekspozuese. Petriti kryon ndërlidhe në mes historisë të Kosovës dhe fëmirisë të ti në fshatë. E këtu, të e bëhat flutrën e parë me nanën, e ku më po që eksistën, është momentin Kosovë që jo vesh minoritetë, ose gejt, ose... Po është një moment që jena në tranzicion përgjithshëm, edhe nana është në moment kur pas një kohët shumë gjatë, edhe të ka ardhë një familje patriarkale, edhe... edhe që s'ka kur gjithë keqë, do me tonë jena rritë 5.000, është familje që me në dispresë gjithë më këthyë dhe kena një familje perfekte, po qka nëse nona do me konë një grue panvarne, edhe qka nëse kjo dëshira për jetën edhe për me gjithë se cili njën e tjetërin, e vërtet, bjen ka edhe frikë edhe bjen rrezik që mu ndryshu familje, ose po
qa bjen është edhe bjen jetë, bjen shpresë, bjen mundësi të reja. Kështu që kjo punë këtu është një farë feste mes meje, edhe bisede mes meje dhe nones, edhe një farë shkembimi kush na jena edhe qka, edhe për qështë me konë për jetën dhe për dashni, edhe për të ardhen pak a shumë. Me këtë ekspozit, artisti fitoi një çmim për intervenimin kreativ në hapësirat e objektit. Pak më poshtë, gjendej edhe puna e Andri Salës, i cili u prezantua me veprën All of a Tremble. Një printuese e letrave të murit e shëndruar në instrument, imazhi i transformuar në melodi. Salja, vitin e kaluar, kishte një ndër ekspozitat më të rëndësishme, atë në New York. Për dallim prej këtyre artistëve që ishin të ftuar, Pavioni Shqiptar prezantoi me artistin Leonard Qylafi. Ekspozita titullohet e përkthyer në Shqip, ndodhi në kohën e tashme dhe është një kërkim mbi natyrën e memorisë ose të kujtesës. Në përbërje ka disa elementë, ka piktura, ka video, ka dhe artefakte në formën e revistave dhe librave. Të gjitha këto janë parë si një strukturë e ndërtuar, rrotull idesë të kujtesës dhe interpretimit të memorjes. Në mes revistave 30 vjeçare dhe pikturave të realizuara nga fotografitë e artistëve në protestën e vitit 2011 në Tiranë, kanë analogji ku potencohet kujtesa personale dhe ajo kolektive. Në pjesën këte është një seri pikturash që unë e kam filluar në 2014-ën dhe titullohet Imazhëri, e cila bën një kërkim mbi imazhet që vijnë nga revistat e botuara në Shqipëri dhe të viteve 80 të Shqipëria e re, ka qenë ajo, po ka qenë e botuar në anglisht, New Albania, në italisht, La Nova Albania, edhe në frëngjisht, në Mosgaboj. Kjo ka qenë një projekt që kam filluar në 2014 dhe jam marrë pak e shumë me kërkimin e natyrës të imazheve që kanë këto revista, duke i reinterpretuar ato në përmjet procesit të pikturimit. Ajo që më ka interesuar, që ka qenë dhe piklisi, ka qenë gjithmonë ai statusi i imazhit, ose se si memoria dhe koha i transformojnë gjërat. Ndërsa Kosova u prezentua nga artisti kosovar Sislej Gjafa, me ekspozitën Lost and Found, e cila i dedikohet personave të zhdukur gjatë luftës, duke i potencuar ata që ende nuk janë gjetur. Ky udhtim u mundësua nga Hotel Emerald dhe Ministria e Punëve të Jashtme. Të Kosovës. Këta ishin pra artistat shqiptar në Bienalet të Venedikut. 5 artistat shqiptar. Shumë sukses i madhë në vërdet. Po. Shumë mirë. E ta shëshojmë për ashkimin e motit për satë. Për Kosovën. Për të Kosovës. E shojmë prajë që në gjitha vende do të ketë mot të këtjelet dhe me rizet e djelit gjatë që ditës. Gjilani edhe për sot është vendi më i fresë në mëngjes me 5 gradë Celsius dhe po vazhdon
deri në 6 gradë në kryeshtet, ndërkaq nga pasdita temperaturat maksimale do të arrijnë nga 22 gradë pothuajse në shumicën e vendeve. Gjakova me 3 gradë më shumë do të jetë vendi më i ngrohtë me 25 gradë Celsius. E ke siç e pam në edicionin e parë të modit që do të bien temperaturat edhe do të vijë shiu, po nga java shme prap do të ngriten kështu. Gjelën tonën edhe të martën pritet të ketë rreshje të shiut, po sot është temperatura 25, e 5 e 5, bëjnë 25, apu. Ta shkojmë për reklama. Pak, pak, marketing. Prinț kafe turke. Gjeje princin. Princi! Prince! Në ritmin tuaj të përdit që mund të ndikoj dhimbje shpinës, dhimbje e dhëmbit, ose dhimbje e kokës. Ju gjithmonë mund të mbështeteni në efikasitetin e Nurofen Forte me dozë maksimale të substancës aktive në dispozicion pa përshkrim të mjekut. Nurofen Forte synon burimin e dhimbjes duke vepruar aty ku më të vërtet është e nevojshme. Nurofen Forte shënjes tërkat qëtësimin e dhimbjes. Në lidhje me veprimin dhe efektet anësore të mundshme, lexoni flet udhëzimin dhe konsultohuni me mjekun ose farmacistin. Ka ardhur koha për njerëzit e mirë të Kosovës. AFM. Koleksione të reja dhe me plot shije. Të përfaqësuara nga dizajnet moderne dhe të gërshetuara me elegancë nga AFM. AFM, përfaqësues për Kosovë, Vahidi Tekstil. Ne ndërtojmë mbi themele të forta, me rrezet e diellit nga lindja në perëndim. Inxhinierët dhe arkitektët tanë mbikëqyrën çdo detaj. Kompleksi Eliza u ndërtua brenda një viti duke u bërë model ndërtimi në Lazhin, Dardania, Fush, Kosovë. Në çdo hapësirë sjell ngrohtësi, cilësi në çdo pikpamje. Mundësi ideale investimi në patundshmëri. Ne ndërtojmë. Cima Construction. Çdo më nxes nis në herët në shkollë. Dalim pushim gjatë, ama shpejt bre kryet. Mas shkollës, nalim më home si të lojë. E kur na firin dit lindje, kur pa shku se lojë. E natën, zakonisht ledhëm krejt familja me kësyr na i film të mirë. E po, ku do që shkojmë, stopi flipsin se ndrojmë. Stopi flips, ka për të gjithë. Vëbaz, cappuccino dhe double espresso. The Mini 7 Days. Një cappuccino dhe një double espresso të lutem. Mini 7 Days? Pa tjetër. 7 Days Mini Croissant. Miku më i miri i kafes. Thank you.
edhe të Neptrend Squek. Përshëndetje shikues të Klan Kosovës. Maturantët këtë të njëjtë i dhanë fund procesit mësimor për këtë vit akademik, tani ata po bëhen gati për testin e maturës, pasi u mor vendimi që vendi të shkojë në zgjedhjet parakoshme, u dash të ndrohet edhe data kur këta t'i nënshtrohen testit shtetëror. Shkollës së mesme i dhanë fund. Për maturantët e njëjtja ishte dita e fundit e vitit shkollor. Megjithatë, me procesin e të mësuarit ende nuk kanë mbaruar. Tani nxënësit që mbaruan klasën e 12, sfidë para vetes kanë provimin e maturës. Tash po presim që u përgatitet edhe për test, po mbledhëm këtu bashkë me shoqni, edhe me që me pas një sukses sa më të madh. Nga ky test këta i ndan rreth një muaj. E në të, këtë vit ka disa ndryshime. Këtë vit për herë të parë kemi caktuar koordinatorët për organizimin e maturës shtetërore në nivel komunal. Këta koordinator janë zgjedhë nga drejtoritë komunale të arsimit mbi bazën e kritereve që Komisioni Shtetëror i Maturës dhe Divizioni i Vlerësimeve, Standardeve dhe Monitorimit i ka përcaktuar janë zgjedhë këto koordinator. Që në provim të paraqiten aftësitë reale të nxënësve, Ministria e Arsimit do të vë edhe masa sigurie. Është planifikuar që në hyrje të objekteve shkollore të jetë një kontroll e përgjithshme në lidhje me ata që maturant mos posedojnë telefona. Ne kemi shpërndar dhe fletpalosën që e kam këtu, dhe të fletpalosët janë detyrat, përgjithsit dhe obligimet të cilet i kanë maturantët. Testi është saktuar të mbahet për 10 dhe 24 qershor, por pas shkuarjes së vendit në zgjedhjet të parakohshme kjo ka ndryshuar. Për këtë ende nuk e din nxënësit. Testi është në qershor me 10 qershor. Me qershor dhe qershor. Megjithatë, sipas gurit, me kohë janë marrë vendimet për ndryshimet në datat e testit. Provimi i maturës shtetërore do të mbahet më 14 qershor, pjesa e parë, dhe më 24 qershor, pjesa e dytë. Maturantët janë të obliguar që paraqitjen e këtij provimi ta bëjnë deri më 31 maj, e publikimi i rezultateve do të bëhet më 30 qershor. Këtu përfunduam me lajmet e mëngjesit për sot. Ju faleminderit për vëmendjen. E kur kryen lajmet, kryen emisioni jonë. Këto ishin të gjitha shikues në ndërum. IPKO është gjithmonë sponsor i Yni. E me IPKO tash dilni prej Kosovës, edhe nëse dilni jashtë Kosovës, pra në Shqipëri, Malzi, në Maqedoni, në Turqi, në Bashkimin Evropian, në Zvicër, edhe në Sheba, mund të keni internet me roaming, me pakot të volumshme. Hini në IPKO.com edhe ishini të gjitha pakot e internetit, pra data roaming. E gjithashtu sponsori kemi edhe Princin, Gatavoli Corporation. Princi ka dalë me këto produkte të reja. Kjo është vetëm një prej produkteve të Instant Cafes, 3-në-1. Po ka edhe 2-në-1, 1-në-1, minus 1-në-1, minus 5-re-2, rekatër, 5-re-5, 25. E kështu me ra. E gjithashtu edhe Podravkën, e kemi sponsor të emisionit tonë. E Podravkën ka shumë produkte. Një asertiman të gjerë, pra të produkteve nga më të ndryshme. E për duke ndime, kujdesën këpu e catë. Gendli edhe Vajdi Tekstil me filmen AFM. E na shihemi nesër në ora 8 të mëngjesit për emisionin e së shtunës. E ju e pasit një të premte shumë të mirë. Emision mundësohet nga IPKO. Rrethi yt. Prinç 3-në-1 dhe Podravka.